Shikues të nderuar, zonja zotrin, përshëndetje. Takohemi edhe sonte në debatet për zgjedhjet e 17 tetorit për kryetar komunash. Një përshëndetje veçantë sonte shkon për qytetarët e komunës së Gjilanit, sepse debati është për ta. Në studio janë 6 kandidatë për kryetar të kësaj komune. Zoti Lutfi Aziri nga LDK që kërkon edhe një mandat. Mirësevgjarë. Mirëmbrëma, faleminderit. Zoti Alban Hyseni nga Lëvizja Vetëvendosje, mirësevgjarë. Mirëmbrëma, mirësevgjarë. Zoti Nazim Gagica nga AK, mirë se ke ardhur. Mirë se gjetëm, faleminderit. Zonja Leonora Morina Bunjaku nga PDK, mirë se ke ardhur. Mirë se gjetëm, faleminderit. Zotri Gani Neziri, kandidati pavarur, mirë se ke ardhur. Faleminderit, mirë se gjetëm. Dhe Zoti Lulzim Bexheti, po ashtu kandidati pavarur, mirë se ke ardhur. Mirëmbrëma, mirë se gjetëm. Siç bëjmë rëndom, para se të nisin kandidatët dhe të flasin për programet e tyre, ndjekim fillimisht nga një profil të shkurt të secilit prej tyre. Lutfi Haziri është kandidati i LDK-s për kryetar të komunës së Gjilanit. U lind në vitin 1969 në Gjilan. Ai është biolog me profesion, por që ndoqi rrugën e politikës, duke u bashkangjitur vizionit të LDK-s që prej themelimet. Haziri ka qenë kryetari i forumit të rinisë LDK-s. Zëvendës kryetari i saj, antari i këshillit të përgjithshëm dhe aktualisht është nën kryetari i LDK-s. Haziri është arrestuar dhe burgosur me pretekstin se ka organizuar struktura të UÇK-s dhe pas lirimit nga burgu, ai u zgjodh kryetari i parë i Gjilanit. Haziri ka qenë kryetari i AKK-s, ministri i pushtetit lokal, deputet në 2 mandate, si dhe ka qenë i përfshirë direkt në bisedat për statusin e Kosovës në procesin e negociatave të Vjenës. Me 2013 është zgjedhur për herë të tretë kryetari i Gjilanit, ndërsa me 2017 për herë të katërt. Lutfi Haziri është i martuar dhe ka 4 fëmijë. Alban Hyseni është kandidati i VV-s për kryetar të komunës së Gjilanit. U lind me 1990 në Gjilan. Ka të përfunduar fakultetin juridik dhe mban titullin master në programin juridik penal. Hyseni ka punuar si tutor studentësh, për të vazhduar si asistent në lëndët e fushjes juridiko-penale, dhe po ashtu ka qenë i angazhuar edhe në pozitat e zyrtarit për marrëdhënie me jashtë për gjatë viteve 2013-2015. Më pas ka vazhduar angazhimin akademik si ligjërues i lëndëve juridiko-penale. Alban Hyseni është aktivist televizijës Vetëvendosje nga viti 2010, aktualisht deputet në Kuvendin e Kosovës, pjesë e disa komisioneve parlamentare. Alban Hyseni jeton në Gjilan, është i martuar dhe ka 2 fëmijë. Leonora Morina Bunjaku është kandidate e PDK-s për kryetar të komunës së Gjilanit. U lind në vitin 1971 në Gjilan. Shkollën fillore dhe të mesme i kreu në vendlindje. Studimet themelore i përfundoi në degën gjuhë dhe letërsi angleze në UP, ndërsa studimet postdiplomike, master në një kolegj privat. Me politik, ka filluar të merret që nga viti 2004, ka qenë këshilltare komunale për 2 mandate, kandidate për deputete, zëvendës ministre në MKRS, kryetare e gruas, nën kryetare e partisë dhe antare e këshillit drejtues në qendër. Që nga viti 1994, ka punuar si profesoreshe gjuhës angleze në nivelin para universitar dhe universitar, dhe pas lufte, gjithashtu ka punuar si përkthyese në spitalin regional në kryqin e kuq finlandez dhe në ÇKMF, më Dartmouth Medical School. Morina Bunjaku është e martuar, nën e 2 fëmijëve. Nazim Gagica është kandidati i AAK-s për kryetar të komunës së Gjilanit. U lind në vitin 1972 në Gjilan. Shkollën fillore dhe të mesme i kreu në vendlindje, studimet në Prishtinë, fakulteti ekonomik, ndërsa master management. Nga vitin 2012-2017 ka qenë ligjërues në shkencat e menaxhmentit, 2014-2017 drejtori i drejtorisë administratës së përgjithshme në komunën e Gjilanit, 2017-2018 këshilltar komunal në kuvendin e komunës së Gjilanit, 2018-2021 drejtori i drejtorisë arsimet në komunën e Gjilanit. Nazim Gagica është i martuar dhe ka 1 fëmijë.
Lulzim Behgjeti është kandidati i pavarur për kryetar të komunës së Gjilanit. U lind në vitin 1962 në Gjilan, shkollën fillore dhe të mesme i kreu në vendlindje. Ka përfunduar arkitektur ingjenjerike, Universiteti i Helsingit Rato, oficer rezerv në degën e artileris në Ish APJ, Zar, Kroaci. Në mosh të re, ka bërë pamflete në Gjilan gjatë demonstratave studentore. Si Iri, ishte handbolist në klubin e handbolit Buzhur të Gjilanit, si dhe në reprezentacionin e të rinjeve të Ish Jugoslavis. Kishte marrë pjesë edhe në Universiadën Botërore si handbolist, gjysmë profesionist në klubin handbolistik HIFK Helsinki. Lulzim Behgjeti është i martuar dhe ka 3 fëmijë. Gani Neziri është kandidati i pavarur për kryetar të Gjilanit. U lind në vitin 1958 në Sllatin të Vitis. Shkollën fillore e kreu në vendlindje, ndërsa shkollën e mesme profesionale të gjeodezist në Gjakov. Me profesion gjeodet dhe jurist, Neziri mbi 8 vite ka qenë drejtor në drejtorinë për kadastr, gjeodezi dhe pronë në Gjilan. Ish i burgosur politik e ish ushtari UÇK-s, 3 mandate antari kryesisë së PDK-s Dega në Gjilan dhe antari këshillit drejtues të PDK-s në qendër. Tani kandidati i pavarur për kryetar të komunës së Gjilanit. Gani Neziri është i martuar, baba i 3 fëmijëve. Ndoqëm bash nga një profil të shkurtër të kandidatëve që janë në garë për kryetar të komunës së Gjilanit. Pesha politike dhe rëndi e do që tanisi me ju, Zoti Aziri, por me që kemi një zonë, një studio, do të kërkoja mirë kuptimin e gjithë se cilit për jush, të fillojmë me profesoreshen nga 2 minuta që ti tregoni pikat kryesore të platformës suaj. Faleminderit. Programi e është i fokusuar në 7 shtylla të zhvillimit dhe ndërtimit të vendit, duke filluar prej shëndetësisë, arsimit, zhvillimit ekonomik, planifikimit urban, kulturës, rinisë dhe sportit, sigurisë dhe bashkëpunimit me organizatat joqeveritare dhe grupet profesionale. Nëse ndalemi të shëndetësia, do të fokusohemi në programin ton mbi menaxhimin fillimisht të pandemisë në për cilën e mbar bota po kalon, po fatkeqësisht në vendin ton është ndjerë edhe më shumë, prandaj qendra e Covidit do të menaxhohet për një periudhë të caktuar në qendrën kryesore të mjekësisë familjare aktualisht dhe qendra kryesore e mjekësisë familjare do të bartet në objektin e ri. Gjithashtu do të kemi një qendër të mjekësisë familjare në shërbim të qytetarëve për 24 orë me shërbime stomatologjike. Rëndësi të madhe ka dhe furnizimi i qytetarëve me barna esenciale, gjë e cila vjen nga qendra, por ne do ta kemi vëmendjen të shtuar, sepse ka pas periudha kur shëndetësia ka pas vështërsi mbi barnat, sigurimin e barnave esenciale, kështu që në qeverisjen tonë ai gabim nuk do të bëhet, po do të furnizohen edhe fshatrat, edhe qendrat e miksisë familjare në qytet. Sa i përket arsimit, për arsim kemi ndarë mësimin tërditor duke u bazuar në kërkesën e qytetarve, e kemi pilot projektin në 2 shkolla, gjithashtu e kemi zgjerimin e kapaciteteve të institucioneve parashkollore që do të ndërtimin e 3 qerdheve, shkollat profesionale gjithashtu do të kemë vëmendjen e shtuar, sidomos shkolla e agrobiznesit, dhe arsimimi jashtë politikës, përgjithësia dhe llogaridhënia. Sa i përket zhvillimit ekonomik, në veçanti bujqësia ne kemi si prioritet, ku do të bëhen subvencionime për të gjithë bujqit dhe fermerat. Te planifikimi urbanit... Për ato në rrethin tjetër e diskutimit, sepse këto ishin 2 minuta tuaj sa për fillim. Zoti Aziri, në qoftë se i merrni edhe 4 vjet mandat, çfarë do të bëni me Gjilanin? Cila është platforma juaj? Faleminderit shumë, Lea, fillimisht që të ngushëlloj familjet e Gjilanit, 194 familje që kanë humbë ma dashur të tyre gjatë kohës pandemie për te 20 mujve që po përballojmë bashkëarisht një situatë emergjencave të infekcionit me Covid, dhe natyrisht do të jetë prioritet shëndetit publik dhe më tutje në shtyllën e shëndetësisë si njëra nga 4 prioritetet që unë do të vazhdojmë programin për familjen me e ndërtu politika dhe implementim në bashkëpunimet qytetarët e Gjilanit. Arsimi, reforma në administratë, në byrokraci dhe reorganizimi profileve profesionale,
infrastruktura, integrimi plot i infrastrukturës lokale me atë regionale dhe kombëtare. Me që Gjilanin tash ka dy hyrje ndërkombëtare të pranuara dhe dy vetë kalimet më dhe, që kanë edhe transport edhe njerëz edhe moldra dhe dy vetë kalimet tjera vetëm për njerëz, atëherë kemi vënë shumë që të ndërtojmë infrastrukturë dhe të integrojmë këto tri nivele të komunikimit me zvetit e infrastrukturës dhe tash më jemi në fazën e implementimit të madhësaj. Dhe e katërta e më pak e rëndësishme është zhvillimi lokal ekonomik i bazuar në agrobiznes dhe në investimet huaja. Tek investitorët e jashtëm, në radhë parë janë bashkëdhetarët tonë, gjilanasit që jetojnë nëpër Evropë, që kanë sosjet, historjet, vlatë suksesit në aktivitetet ekonomike që kanë zhvillu në shtetet e tyre, duke i ofru dhe duke i ofru mundësi që në partneritet publiko-privat me komunën e Gjilanit, disa nga asetet shërbyse me i menaxhu dhe me ju dheq duke kriju vendet të reja të punës dhe ambient për zhvillim lokal ekonomik. Natyrisht që buqësia dhe agrobiznesi metet baza kryesore e zhvillimit e ekonomisë dhe në këtë rrafsh ne do të punojmë shumë që ndërtojmë edhe kapacitete humane, njerëzore edhe zhvillim ekonomik. Faleminderit shumë. Zotë Hyseni, platforma juaj. Faleminderit edhe një herë për mundësinë dhënë. Po i bashkohem edhe unë asaj që zotëria Azire tha tani, pra që i ngushëllojmë familjet që kanë humbur më dashurit e tyre dhe shpresojmë që çështja e pandemisë do të mbyllet e do të kalojë sa më lehtë. Unë po fokusohem në tri pika kryesore prej 10 dhe sa i kemi në total në kuadrin e programit tonë për qeverisje. Pika parë ka të bëjë me ekonominë, me rast ne si vetëvendosje jemi zotuar për ndërtimin dhe për krijimin e një zone ekonomike, e cila do të kishte çaset lehtë në autostradën Gjilan, e Gjilanit, me rast do të kishim më shumë prodhim, më shumë investitor, më shumë vende të punë, rrjedhimisht edhe më shumë mirëqenie për shtetarët e Gjilanit. Pra, gjysmore deri në Prishtinë, gjysmore deri në Ferizaj, 40 minuta mbas deri në stacionin e kurudhorit në fushë Kosovës dhe 1 orë deri në aeroportin e Prishtinës. Kjo besojmë që do të ndihmonte shumë zhvillimin ekonomik, e po ashtu do të ndihmonte edhe ngritjen e mirëqenies komunën e Gjilanit. Përveç kësaj ne jemi zotuar që me bashkimin e kapitalit të Mërgatës, që në regionin e Amaravës është në numër shumë të lartë, ne do të bënim një lloj partneriteti mes tyre dhe nesh si komunë, që do të ndihmonte krijimin e startupeve të reja në fushën e teknologjisë, sidomos tek gjeneratat e reja. Po ashtu në kuadër të zonës ekonomike kemi planifikuar dhe inkuadrimin e një qendre inovative apo një innovation hub. Me rast në këtë qendër inovative të rritet reja të Gjilanit, posaçërisht studentët do të mund të krijojnë ide të reja të tyre edhe do të mund të zhvillojnë ato në një stad tjetër të zhvillimit, me rast do të pavarësoheshin, do të punësoheshin, do të krijonin hyra edhe për komunë. Edhe për komunën edhe për veten e tyre. Çështja e dytë është arsimi, ne jemi zotuar për implementimin e mësimit gjithditor në shkollën model. Dollapet individuale për secilin nxënës në shkolla në mënyrë që të lehtësojmë barrën e shpinës së bartin në trupin e tyre, laboratorë dhe kabinete për secilin shkollë dhe renovimin e atyre ku ka nevojë, ndërtimin e çerdhave të reja në dy në fshat, dy në fshatra dhe një në qytet, sigurimin e transportit për nxënësit që kanë nevojë këtë, që është rregull ligjor, obligim ligjor hyni, e për tek kësaj është rifunksionalizimi i shkollës së mesme të bujqësisë, si dhe intervenimi për mesrorit proaktiv të komunës në praktikën profesionale në shkollat e qytetit tonë. Faleminderit shumë, zoti Gagica. Faleminderit. I gjithë angazhimi im, edhe shoqëror, edhe politik, edhe institucional, duke qenë dy mandate drejtor, njëherë i dy sektorëve të mëdha, siç është drejtoria e administratës përgjithshme dhe drejtoria e arsimit, angazhimi im padyshim që asnjëherë nuk ka qenë mballë qytetarëve, por ka qenë krah qytetarëve. Po kur i bashkangjesëm edhe programin ton zhvillimor për komunën e Gjilanit, e arsyton sakt qeverisjen ton me qytetarët. Programi ynë qeverisës pa dyshim që lidhet për zhvillimin ekonomik të vendit, për mes dy zonave ekonomike, njëra zonë që nënkupton për investime të reja, e cila do të vendoset në Bresalës, dhe zona tjetër ekonomike për zgjerimin e bizneseve ekzistuese që do të jetë në Velekincë. Do të hapim qendra trajnimit për inovacione, e cila do të përbëhet nga qendra biznesit dhe nga shkollat e mesme. Do të përkrahim bizneset e vogla dhe të mesme si mundësi reale dhe burim kryesor i rritjes së punësimit. Dhe natyrisht do të bashkëfinansojmë 50% të grandeve për vetëpunësim, e sidomos atyre të grave në biznes. Tek arsimi orientohemi edhe me tutje në shkollat profesionale dhe orientimin në profilën në perspektivë në raport të drejtë me tregun e punës,
autonomin bugjetore për shkollat profesionale dhe te kultura që duke qenë Gjilani qendër e kulturës, jo vetëm Kosovë, ne synojmë që ta përmbyllim me liceun artistik, korin e qytetit, ansamblin profesionist të qytetit. Mirë, faleminderit, këto ishte 2 minutat tuaj. Zoti Begjedi, cila është platforma juaj? Mirëmbrëma edhe një herë. Platforma jonë përbat në këto shtylla, se cilat janë njëkohësisht e problemit kryesore të Gjilanit, e unë përmendi ekonomia, urbanizmi, rendi dhe ligji kaotik, punësimi, nepotizëm, shëndetësia dhe arsimi. Për këtë të veqeja projekte dhe mija, cilat unë do t'i përmbushje, cilat janë në 40 që në parë, ndërtimi 2 fabrikave për prodhimin e mureve të objekteve, banesore, të cilat do të përkoj me 50 punësime, pastaj pastrimi liçenit të livoqet me sistemin PAK. Ky sistem i cili tashmë është i njoftë në Finland, i cili do të punësojë 20 punëtor. Fasadimi me SVP panelet, do të panelet drurore masive që do të prodhohen në këto fabrika të cilat i përmenda më lart, brenda dhe jashtë objekteve shoqërore, shkollore dhe qerdhëve të fëmijëve. Pastaj pylëzimi 200 hektarëve si djerin malore me pishën e varë finlandeze. Ky projekt vetë është ka përmbaruar fazën e parë teknike në bashkëpunim me Ministrinë e Pyetarisë të Gjermanisë, do të thotë memorandumi vetë është në shkruar. Këto do përkojnë me 50 vende punës, krijimi pjesësh i shtigjeve të ciklizmit prej 50 km në fazën e parë, e që do të përfshijë një bugjet rreth 10 milion euro për Gjilanin, ndërtimi i varrezave të reja me standarde të ashtu quajtura varreza të mbyllura, me to gjë që tashmë përdoret gjithkohë në Evropë. Pastaj kemi krijimin e pashë të mëdha në zonën e liçenit të Livoqës dhe të Përlepnicës, si një atrakcion i veçantë turistik. Subvencionimi i anvisërisë për ngrohje me pompa geotermike. Ky është një temë e cila është shumë e dhimbshme për komunën e Gjilanit, që edhe në këtë shekull kemi djegje të mëdha, domethënë të energjisë fosilore. Memorandumi vetë janë shkruar për ndërtimin e fabrikës për djegje dhe riciklimin e pjesësh të mbeturinave si rezultate ka prodhimin e energjisë elektrike. 2 minuta janë të shkurta, do të mendojmë më tek ta marr fjalën ta vazhdoj këmbëza. Po, pikat kryesore të platformës, kështu ishte edhe në fillim kur e dhash sqarimin. Zoti Neziri, cila është platforma juaj, lutem? Po, faleminderit. Platforma ime për 4 vjeçarin e ardhshëm përfshin 7 shtylla kryesore. Mirë po, kolegët e mi ka për dëgjoj që shpjegojnë, kujtoj që po dalin paksa nga plani zhvillimor i komunës që është miratu një muaj para zgjedhjeve dhe kujtoj që nuk i lejon që to mendime që mund zbatohen ose duhet shkelaj plan regulativ që është zbatu. Si do qoftë, kam në shtyllat e mija, shtylla e parë është arsimi, cilin e konsideroj si baza ndërgjegjes kombëtare që duhet që i përkushtohen absolut shumë. Shtylla e dytë është shëndetësia, shtylla e tretë është zhvillimi ekonomik si bazë e mirëqenies qytetarëve të Gjilanit, shtylla e katërt është planifikimi hapsinor që llogaris si vlerë kombëtare. Planifikimin hapsinor, shtylla e pestë është shërbimet publike për jetë stabile qytetarëve, shtylla e gjashtë është bujqësia për cilën jam i mangët në hartimin e planit për bujqësi, po ekipa me cilën po bashkëpunoj, jemi në përpunim e sipër. Për gjitha të tjera të i kam dëgatshme, që do të flasë më vonë gjithsesi. Shtylla e 7 është restrukturimi i administratës komunale, që ka domethënien më të veçantë nga gjitha resortet e tjerë, mbi bazën e cilave do të mirë administrohet e gjithë komuna. Në këtë rafsh kam diçka të veçantë që menoj atë ditë që e marë detyrën e kryetarit të komunës në Gjilan, kam e kërku që një zyre prokurorit shtetit me qenë pranë zyres time, me përcjellët që dëgjo aty, me përcjellët që dë lëvizje aty, pa pas nevoj me që informacion nga jashtë. Mirë, falinderit shumë. Tash do ta hapim debatin, gjithë cili ka drejt të ngrisë shështë dhe të replikoj, por duat njës nga kjo që e lanë fund e kandidati pavarur, zotin e ziri, një zyrë, në ndërtesën e komunës për një prokuror dhe shumica premtimeve, siç thaj,
janë jashtë planit regulativ urban që ka kalu para pak ditësh në komunën e Gjilanit. Zotja Aziri, ka nevoj tjetë një zyrë për prokurorin në ndërtesin e kuvendit? Dhe që kemë mërja sajt parës, projekcioni bugjetor për Gjilanit në mëratim, para se më mëratu qeveria është 29.5 milion euro, në korniza fat mesme bugjetore, pashtu në projekcioni i mëratum dhe nga Ministria dhe nga Qeveria Republikës Kosovës, gjitha propozimet, programi dhe investimet që unë i paraqes janë të projektume, të bugjetume, edhe dijet, priorda bugjetore edhe financimi i tyre. Ne me donacione tjera hymë në këtë 30 milion, edhe 4.2 milion tjera komunale, por investimet nga jashtë janë investimet në strukturore të mëdha në Gjilan, janë kryesisht investimet të institucionave financiare ndërkombëtare, që Gjilani është përfituesi i madh i tyre, të përfshi dhe 16 milion euro grant të Komisionit Evropian që sektori publik dhe privat i ka marrë në Gjilan. Hyrja e sektorit, pagesën e borxheve të komunës, hyrja e sektorit të prokurorisë në objekte civile, komunale, është përzirje e kompetencave dhe ndërhyrje në autoritetet të pambarona. Mirë, po borxhet janë kompetence juaja, për nga i paguani borxhet nëse gjitha projektet jeni të... Gjilani nuk ka borxhe kumulative. Asë një bërshë kumulativë në rëva. Ne kemi disiplinë bugjetorë. Në 2013 ne kemi marrë me 4 milion euro. Ato e në kontingente. Ne flasme për borxhet kontingente. A duhet mi pagu Për çfarë borxhe po flisni, zoti? A duhet mi pagu borxhet kontingente, ajo, zoti Razim? Cilat borxhe? Borxhet kontingente do të pagu si pas ligjeve në fuqi. Në vitin 2013, kur... Po, pa tjetër. Në vitin 2013, kur kryetari ka marrë mandatin, një mandat plot e ka qu duke arsuetu mungesën realizimit projekteve me faktin që ka paguan borxhet të kryetarit para prak. Tash nëse po flasim këtë situatë, jemi në tre fishin e borxheve në krahasim me vitin 2013. Prej rreth 4.12 milionë, se s'po ka bëhon. 3.7. Ishen i aty, po hiqen aty bartin e buxhetit prej 400 mijë, ka mbetur në 3.7 milionë. Vetëm Qeveria e Republikës dhe vetë Qeverisa Lokale, komunat e kanë të dyra të ndave. Ne lejemi me shtyllën e qeverisjes dhe këto nuk lejojnë ndërhyrje. Gjithçka tjetër e rregullume me legjë komunikës zyrtarë. Sa i përket borxheve, kumulativ, unë kam pranu 4.2 milionë, për cilëve 3.7 i kom servisu, i kom pagu krejt. Asë një borxhe nuk ekziston sot kumulativ. Është fakt që unë rëmullu borxhe për 2 vjetë, nuk ka qenë borxhe... Sa i keni borxhe total tash? Momentalisht borxhe kumulative nuk kemi asnjë, ëh, mbrën aktivit. Borxhe sa i keni? Ne kemi raportu kumulative. Borxhet kontingjente që në përfshin shpronësimin e pronave. Vetëm shpronësimin e pronave. Cilat prona është fjala? Prej 9.2 milionëve që unë e kam pasur. Vetëm ta përfundoj ka edhe 5. Tani ta shpjegoj. Për 9.2 milionëve. Tash 4 anë, tash 9.2 milionëve që unë e kam trashëgu është në afër 12 milionëve. Për të dhënë. Unë kam rrit dhe e di saktë cilat shpronësime, si pas ligje... Vetëm ta shpronëdojmë pak kohen. Po, vetëm Gjonja Bunjaku, njërë pasaj, po. Në temën e Albanit që cili e hapi... Po, vetëm e kërkoj fjallën me ere, Gjonja Bunjaku, pasaj dhe ta kesh. Dhe do donim të dinim edhe na, edhe qytetarët, se për çfarë shpronësime bëhet fjallë, dhe gjithashtu, si ka mundësi që në tenderet e juaja shpenzohen me mija fish më shtrejt se sa në qeverisjet e kaluara sa i përket higjienës në institucionet publike. Do thot, në vend se të shpenzohen 40.000 euro, kemi shifra prej auditorit mbi 700.000 euro hargjime në pastrim dhe higjienë të institucionet publike. Zoti Begjeti, pastaj përgjigjen, Zoti Begjeti. Po, po, ndërlidhe me temën e Albanisë, si thash, jemi të folë për disa borxhe që i ka trashëgu komuna. Zotë Jatiri, këtë e di se 4.6 milion jënë trashëguan nga qeveria e maherëshme. 4.8. Po si 4.8. A ma jepu fjallet tash, unë e nuk pengova ty, edhe të lutem. Dhe me thonë, për vitin 2019 kemi një budget me borxhe 9.6 milion euro. Ky borxhe është borxhe i akumuluar prej
aseteve, do me thonë, të shqitbjerjes të pronave private, me thonë, të shmërësimit. I unë e kom një pyetje tjetër. Në vitin 2020, ky bosh transferohet mënyrë, nuk i di se asun çfarë, transferohet në një bosh me emërtimin investime kapitale. Pre nga vjen ky ndryshim? Jo. Ta shmërënë, ta shpjegoj. Ke diçka për ngritur për këtë çështje në borxhet, zotë Gagica? Jo. Mundësim për përgjithë. Nëse më lëndë, borxhet kontingjente janë borxhet të akumuluara për 20 vjetët e fundit, cilat servisohen mbi bazë ligjit në shpronësim, shpronësimi për interes publik. Unë jam njëri prej kryetarëve që më spaku ka shpronësu prona, vetëmja prona e madhe shpronësu me ka të bëj me infrastrukturë, aty ku e kone domosdoshme, kam mik shpronësimeve të mëdha, por kam shpronësu parkun e Paqes, 5 hektarë. I cili është mushkrit e arshme qytetit Gjilanit dhe ka qenë, është me plan zhvillimor komunal, unë e kam të shikuar si plan, e kom gjithë procedurën e gatshëm. Kostoja e kujtohet sa? Vetëm, kostoja nuk kom kujtohet, nuk jam i sakt në numra, por për 8 vjetë, po për 8 vjetë, dhe gjoni, për 8 vjetë, për 8 vjetë, unë e kom bosh shpronësimin e vlerë për afer 2 milion euro. Dhe kjo është minimale. Shumë projekte kom revidu kapitale, shumë projekte kapitale kom pagu, shumë, kom pagu për 5 milion. Janë shumë a shumë ju që i keni shpronësuar, ju që i keni pagu. Unë e kom pagu për 5 milion. Janë shumë a shumë ju që i keni pagu. Gjdo vjetë që pas të tyre zyrtare, dhe vitin a shumë keme kom pagu. A janë ato për atë një personit të një bizis, apo të shumë të tjerve? Ata janë për atë cindrat qytetarëve. Jo, jemi dëshmitar që ka të bëj vetëm me një pronar me shumicën e shpronësimeve. Për të iksaj, një qështje tjetë rëndësishme që duhet ngri tëre që ka të bëjmë e zyrën e prokurorit, saj përket Komunës Gjilanit, është qështja e respektimit ligjit për branda institucioneve komunale, ose për branda ekzekutivit. Unë nuk e dinë se në komunë tjetër ka mirë, po Komunës Gjilanit i ka dikonja 5 zyrtarë, prej tyre 4 drejtarë, që janë makt akuzë, edhe aktualisht tani. Njërë prej tyre i ka 3, njërë prej tyre i ka 2, edhe të tjetë nga një akt akuzë. Së fund me është ngritë akt akuzë për drejtorin e urbanizmit që parcelin e dedikuar për shkoll e ka rritë destinuar për ndërtim të lartë. Ju e keni degraduar qytetin e Gjilanit me ndërtimet larta pa kriterë dhe pa regullë. Qeverisja ju e ka bërë këta. Nëse ju flisni për ndarit pushtetet, për këto ligjerime që ne i dim të gjithë, e ashtë ma te për unë që jam i kësaj fushë, besoj që duhet keni parasysh që ajo që ngritë i zotëri Neziri është për te i kësaj që ne përkuptojmë si dy të këfjallsh zyre prokurorit. Është për zbatimin e ligjit për branda komunës. Se nuk është zbatu ligjin komunë, po thoni? Nuk ka gjasa teorike. Drejtori komunës me shëndrun në zyrë, me akt akuzë ngritën. Gjasa teorike nuk ka. Pse nuk i keni shkakuar i deri më tani? Atër, me lënë të shpegojnë. Nuk mundin e me referu një shambullit mirë kërë këni ministra me akt akuzë, e nuk i levez një dot prej zyres, edhe e ministra me rëndësit veçant, që përfshien... Që përfshien... Që përfshien me nëpudisë... Jo tre vetë, 52 zyrtar... 52 zyrtar i kom preventu, i kom largu nga dytyra... Duke që janë pjesë... Në zyrë drejtorit me akt akuzë. Duke që janë pjesë parandalimit... Mosbatimit ligjit. 52, jem komuna shembul, në parandalim, edhe për komuna shemull, Gjilanit është në transparencë dhe logaritmojnë, që shka që gjukatat kanë me vendosë, une nuk guzoj nështë në mirë me le ju vetë në para gjuku. E pëse tash pëthoni ministrin e keni me akt akuzë? Po është me akt akuzë, sepse duni me edhon shemull në mirë për një kërë të shka. është hudha e akuzë. është shumë e drejtë që une zbatoj ligjin, veprimet e mija parandaluse janë vlerësu prej qytetarëve. Unë nuk i nështruem diktateve politike të kërkesave për hulumtime, hetime, sepse vetëm një organ Kosovë është autorizum policia edhe prokuroria shtetit. është ngritur akt akuzë ndaj drejtorëve t'uj, pëse nuk i keni shkarkuar? Lutem, nuk morëm përgjigje, pëse pajisit higjienike kushtojnë prej 40.000 eurove në 700.000 euro? Dhe pastrimi nuk ndonë, ndosha e kryetar nuk keni në djeni, po menagjimi dhe logaridonja, i lutem, kjo është brengose për qytetarë. Toaletet, institucionet, ndodhë pa poster, po një pajisje higjienike e cila kushton 1 euro, paguat 5 euro. Pse ndodhë kjo në komunën tërë? Nuk që ndonë, dhe gjënë, nëse dëshërojmë në fushat cilat janë faktet për të? Po jo, nuk duhen faktet për? Nëse imi është për është rëpytje, kërkoj faktet për akuzat që bërë. Ajo është e vërdet, lutëm dhe faktet për akuzat. Akt akuzat, lërën të ashtë këto të higjienës. Akt akuzat ka drejton në shumë komunat Kosovës. Mirë, mirë,
Po, na po flasim këtu në numër kogjat të madh. Po vetëm do flasim për faktet, për faktet që po këtu. Të gjeturat e auditorit të përgjithshëm për vitin 2020. Për kontratën korniz, mirëmbajtje teknike objekteve në të gjitha njësitë kërkuese në komunën e Gjilanit në vlerë prej 711.000 euro. Komuna për 12 pozicione ka të kaluar sasinë totale të këtyre pozicioneve të komunë të kontratës korniz. Në total për këto pozicione për 3 vite maksimumi pagesave do duhej të ishte 40.000 euro. Për këto pozicione kishte të kalimi edhe në vitin 2019. Pa më shkurt që të mundesh zoti Aziri sepse po flet. Ne kemi tre lloj shërbimesh që kemi të jashtme që i paguam. Kontratat në korniz përveç të shërbimeve që ne i kemi rrit. Ne nuk kemi ofru shërbime që qeverisa për të këtë vitin 2013 i ka pas. Shërbime ne i kemi rrit. Edhe në objekte, sepse kemi bon ndërtime, edhe në sasi, edhe në mjetë e materiale. Edhe tenderet, kur jo në shpallë, dhe të jo në shpallë si pas kërkesave të ndërruzve. Ka pas shërbime, është dashmi pas 3 vetura dhe 2 mini busa. Për kak të respekt, këtë në përë dëgjoj, se nuk jam me bo lafe. Po ju lutëm, po këthejmi një historinë të kaluara. Lafe mujtas, besoj që për këtë debatë unë jam i njërë pësot, po unë ne po ju kërkoj që koreksit kulturës son të debatit me u dëgju. Pa tjetër. Sepse shërbimet e jashme që ne ju ofrojmë, ka shërbime që jënë avansu, ka shërbime që ndërprej, si për mas njerë. Ne shërbimet e pastrimit rrugës dhe gjelbrime, për shemë dhe kemi me partneritetin publiko-privat, cëllën shërbim, unë e kam reduktu, për kondër që kemi partneritet publiko-privat, me një kompani austriake. A kam do të kalim financiar për shërbimet që vëtë zonja? Ne, Komuna Gjilanit, raportin e auditorit shtetit, panvarën që i quët, auditorit komdarë, e ka pasurimin matë mirë dhe më reali, e ka që komunave tjera, po ka që 20 vjetëve, për ndokojmë kënë dhe në kërëtarë. Ky pasurim dhe kjo disciplinë bugjetore, e cila nuk është perfekte, sëtë, neve ne ka mundësu që 5 institucionet financiare matë më dha në Evropë që japin pare për qeverinë e Kosovës, me nda pare edhe për komunën e Gjilanit. Ka komuna përfituese si Prishtina, edhe në komunë tjetër. Jemi shumë larg konvencionit. Po ne kemi grande që janë përfituar Gjilanit. Tash do të flasim edhe për sektor tjetër. Po zoti Vegjit. Do ta ndjen një çështje njësoj tjetër, kryetari i komunës është zë shtëpie, do të thonë çdo e arritur, po edhe çdo dështim duhet t'i adresohet kryetarit të komunës. Detyrimisht. Sigurisht. Pyetja jam ishte pse është bërë manipulimi i buxhetit, do të thonë kur flitet për një borxh i cili është borxh i patundshmërisë së privatizuar. Do të me parë parasysh një gjatë, gjithë qytetarët e Gjilanit. Pa dëtë shmëria është gjë e shejtë. Do me thonë, përmbaruesi ka drejt të realizoj borxhin i cili është trashigu, do me thonë, nga qeverit e kalurit, tek ju, i cili do të trashigohet tek ne, cili do nga ne. A jemi në atë gatshëm me marë një komunë, e cili a dhejnë me një budget, minus, borxh, 11.6 milion euro, në patut shmëri. Dhe më thonë, kjo është ajo pyetja jemi konkrete. Shumë shkurt, zoti Aziri. Pse është bërë kjo manipulim në terminologji? Dhe më thonë, prej borxhit është transferu në investim kapital. Faleminderit shumë, zoti Begjeti, për këtë pyetje interesante. Beso, mu më vjen keq që je terminologjit, po kodet bugjetore, në Kosovë nuk mundet me ndërhy asë kush me ndryshu të përshi asë ministrën e financave, lema për dojnë e komunës. Do me thonë, borë që i falet me një mënyrë, ose amnestohet në basë një koti qëri obese se nuk është faju. Në thesar, shtetit dhe banka e shtetit është garantu si ati pasurimit. Nuk mund të ketë ndryshim asë kodeve, asë terminologjisë. Më lejën e të tregoj, 3 vjetë e gjysë komponu me hapë një nën kodë teatrit të qytetit Gjilanit me i ba me vi bugjetore. A di shka të më thonë vështërsi në kontrolë financiare. Ju nuk mi këptoni ende, së do mështë që këni ditu pak jashtë ose shumë. Da i përkërasimit të tjazirë më këmë të këmë jetu. Jo, po mërani, po mërani që në Kosova në kuptimin organizim. A të kujtojmë na, prona private është e shenë. E di që private, po ne e kemi shpronësu në marveshje. A me thonë, borgjë është transferu. As një pronë nuk mundet mu prejkë pa marveshje ose pa vendim gjukate. Për kundër ligjeve më që ju në kom favorizu në marveshje, sepse organet e shtetit janë komisione tjera që bërë nërcime. A du të trashigojmë dikosh për neve borxhin në patu shmërinim? Gjithmon, nuk ka patu shmëri komuna. Komuna ka asete, komuna është pëndonësi maj malë që në Gjilani. Por kjo është edhe meta e komunës. Kjo është pëndonësi maj malë. Kjo është edhe meta e komunës. Në 750 banor janë shifrat e parapane në bas të qeverisis lokale. Zotin e Ziri, nëse vëmë dhe gjonë. Qështjen që ngritët pak ma herët, kryetari aktual, për thot që është përzirje kompetencash në drejtësi në qovë se vendoset një zyrë për prokurorin
godinën e kuvendit komunal? Shumë sakt, shumë sakt, nëse vendoset edhe praktikisht me zyre, është vërtet që është një ndërhyrje ta quaj ekstreme. Por ama, qëllimi e mashtë, për me shpjegu nga dëshmërinë time, me bashkëpunu në ngushtësisht me prokurorin e shtetit, me bashkëpunu në ngushtësisht, sepse ka qka bashkëpunuhet. Qka ka, ka, konkretisht? Qka ka, ka shumë. Qka? Njana prej kërkesave që tani e boni, Albani... Shemë, mundet me qenë edhe, zhvendosja ose riemërtimi i tokës bujqësore në tokë ndëtimore. Unë e besoj se kjo është pika e parë për kujtë do të me fillu prokurori kështë me qenë mirë me qenë afer zyrës tonde ku jetash. Pa dalë njështë në zyrën e kryetaris. Po, po, e keqe e urbanizmit në Gjilan ka fillu prej geodizmit. Aty ku janë bën ndryshimet në tokat bujqësore, në ato... A mund të vazhdoj pro tani une? Po, po, vetëm që ne nuk ta qenë me folë, po flasën të tjerë. Veprave kriminale. Vetëm ta përfundoj, vetëm ta përfundoj zotin e zirit, lutem. Që i pazët riu, ato i zotin e sinit. Një sekund, një sekund. Vetëm ta përfundoj argumentin. Ju po debatoni tash për këto, po hungën edhe kohën edhe nuk po flasën për program. Ta përfundoj argumentin, po. Puna më e mirë kish me qenë organizimi gjitha drejtorateve me qenë me një objekt. Edhe me të vërtet dakordohem që bashkëpunimi tonë është shumë më i sakt, shumë më i shpejt, shumë më i arsyeshëm. Edhe pastaj të gjitha drejtoritë, të gjitha me një vend, ja kanë frikën keq përdorimeve. Përndryshe, nuk është krejt okay kjo punë të ndihesh komod sekretar komune nëse për ne 4 drejtori janë nën hetime. Nuk ka komoditet këtu. Na i kemi madje një 27, 8, 30 nga qeverisja e kalume i kemi që 5 vjet në gjykatë. Edhe gjykata duhet më ndjek nga prokuroria pse e ka zgjat kaq shumë këtë procedurë. Dhe të thëtë, fillimisht, drejtor që i përmeni, që i përbes, nuk pëm kujtuhet tash cilët janë ata, për nëse janë, pse s'janë prokurori, pse vazhdojnë punën, apëshe që ka venë prokuroria. Po prokuroria duhet më marë edhe me gjykatësat që po e... A ekziston si vlerë, a ekziston si vlerë prezumimi pafajsisë? Prezumimi pafajsisë a ekziston? Po ta themi edhe këta bre, po... Dëgjo. Mos, aden po e pyetë njëra nga vëmë sa është drejtori gjeodezisë, ka që nuk... Ku e din që është drejtori prezumimi pafajsisë? Nëse më lejonë. Po ngritë që është për afera korruptive, ndërko ju... Do të ngritë anë. Po edhe aj po fletë, do është drejtë e imjet pysë dhe si dua unë si pysë dhe që është këta 27-28 që janë. Kush merët me domin moral t'yne? Pagujti sa të dush ata. Domin moral s'ka vlerë që i arsëtër. Nuk dalin pa fajshëm, mua e zraga neqë, më supo më faksë. Por na? Nuk mund dalin pa fajshëm ata. Si dalin pa fajshëm? Nëse mbahet lënda për vitet e tëra në sirtar, ka gjasë dhe dalin shumë që vitet e pasër. Qëllimi që e thimit. Kure kam njëftu debatin, të lutem, kure kam njëftu debatin, kam pas një kërkesë specifike nga qytetarë kryesisht që janë nga Preshevë, nga Lugina atje. Një numër i madhë tyre jetojnë në atë pjesë atë dhe sikur kërkojnë më shumë që të bënë komuna për ta, sidomos në çështjen e dokumentacionit dhe gjërat e tjera. Zoti Gagica, me një minutë të lutem, çfarë mund të bëhet më shumë? Unë kam qenë edhe drejtori administratës, një mandat realisht, dhe duhet lidhëm pak me këtë debatin që u zhvillu këtu, lidhur me menaxhimin e administratës komunale të bazume në kurzime klasike apo operuese. Unë jam për me kriju një sjellje etike mbi bazën e përgjegjësisë morale, të krijojmë një standard moral dhe etik e jo mbi bazën e kurzimeve klasike për të sjellë polic e prokuror në administratë komunale. Dhe këtu ka elemente, ka mekanizma që parandalon çdo lloj sjellje negative, dukuri negative në administratën komunale. Vetë digitalizimi i administratës komunale e krijon një mur ose e shkput kontaktin fizik mes qytetarit dhe zyrtarit të shtetit. Dhe kjo është bën kohë. Dhe në moment që shkputët kontakti fizik mes qytetarit dhe zyrtarit shtetit eliminon çfarë do lloj sjellje jo etike apo korruptive në raport apo që mund gjithë në administratë. Okej, ke edhe një minutë kohë për qytetarët e Luginës. Problemi i qytetarëve të Luginës e Preshevës është një prej problemeve më të mëdha, problem kardinal rreth dokumentacionit tyne. Dhe kjo bie në domenin e qeverisë, të ministrisë, përkundër
kërkesave permanente që kemi bo qeveris, ministris, atëherë kam qenë unë drejtor administrate, dhe asnjëherë nuk na u kthyen në përgjigje pozitive. Procedura birokratike të skajshme. Ekziston një zyrë për thuj, gjë që është më tepër maltretim për qytetarët e Loginës së Preshevës, sesa ofrim i shërbimeve cilësore ose për zgjidh problemin e madh të tyre lidhur me dokumenta. Ne do të bëjmë përpjekje. Merrni presion, po nëse bien në domenin e menaxhimit të komunës, ose zgjidhjes problemit të komunës, ne do ta zgjidhim padyshim se kemi numër të madh qytetarë të Preshevës që sot janë në Gjilan dhe kanë këtë problem të dokumenteve. Zotë Aziri, objektivisht ta mund të bëhet diçka më shumë për këtë çështje? Një minutë kohë. Faleminderit shumë edhe për besimin aty qytetarëve që kanë ndaj me, edhe për mbështetjen politike. Që Lëvizja qytetare Votra ma ka konfirmuar edhe këtë mandat, sigur edhe mandatin e kaluam, partner i drejtë për drejtë në realizimin e kauzës së drejtave shqiptarëve që jetojnë në Kosovë lindore. Vetëm një nam do të mund ndryshuar në ligjin për shtetësi. Vetëm një nam problematik. Ndryshimi atë neni kërkon ndërhyrje, natyrisht shumicë parlamentare, kërkon mekanizëm qeveritar edhe pajtim me partner ndërkombëtar. Është një palë tretë që duhet më pajtu. Shpresoj shumë që një iniciativë e mirë e qeverisë, ne do të punojmë gjithë me kriju shumicën e madhe parlamentare, që me e ndryshua atë nëngë dhe mjë njoftë e drejta e gjithë atyre që sot vuajnë për shkak një kufizimi ligjor, banal, dhe ku nuk mund ta merë shtetësinë ma letë se një kinezi që li ka pasaport sërbë për shkak. Me që, po thotë Zoti Aziri, që është nivel qeveritar që merët me këtë dhe mund do në kuvend amandamentim ligji, me që jeni edhe në pushtet qëndror, edhe në qeveri me shumicë numrash, e keni planin si ta bëni këtë çështje? Sigurisht që po. Deri më tani, përfaqësues televizis Votra, që është një organizatë politike që përfaqëson shqiptarët e Luginës, që është stacionuar në Gjilan, ka pasur takime dhe zhvillime takimeve të ndryshme me ministrin e punëve të brendshme, si dhe me ministrat e tjerë, specifikisht edhe me zotin Libor Aliu, që edhe me priardhje është nga kjo zonë. Mirë po, një çështje që nuk është zgjidhur për 20 vjet nuk duhet pritet që zgjidhet dot për një vjet ose dy. Prandaj, përtej asaj që tha tani kryetari aktuali i komunës, ndryshimeve ligjore duhet të shohim edhe implikimet e tjera që ndikojnë në çështjen e zgjidhjes së shtesisë, e pavarësisht gjithashtu mendoj që kjo temë është njëra prej fushave që neve duhet na bashkojë në mënyrë që për të njëjtën temë punojmë gjithë bashkërisht, pavarësisht subjektit politike, dallimeve që mund të kemi, për të zgjidhur çështjen e shtesisë për shqiptarët që janë me priardhje nga Lugina e Preshevës. Po pa tjetër qysh prej viti 2013, kur isha këshiltare komunale në Asamblin Komunale, është ngrit kjo qështje dhe e kemi marrë me seriositet, mirë po me një presion të vazhdueshëm nga komuna dhe kryetari komunës, unë besoj fuqishëm se kjo zgjidhje është dashtë të krye deri më tani, po shpresoj në mandatin ton, në qeverisjen ton, me presionin dhe bashkëpunimin e mirëfill të Ministrisë Punëve të Brendshme, ne do ta realizojmë, sepse data qytetar meritojnë të trajtohen të barabart me të gjithë qytetarët e tjerë brenda teritorit të Republikës së Kosovës. Zotë Begjeti, a keni ju një zgjidhje të shpejtë për këtë çështje? Po, sigurisht, faleminderit. Si duket Votra pas ka bërë premtime në shumë anshme, edhe kjo vetëm se e mira e kësaj, po unë jam një gjyrbeqar vetë, më thonë e di temën që qëka të më thonë gjyrbeqar. Banorët e Preshevës dhe Luginës, unë i konsideroj si një disa shtetas, më thonë shqiptarët të shtetas të shtetit të huj. Kjo duhet pa, më thonë, pa fare diskutime të jetë qashtje e komunës, kartat e rezidencës, më thonë fillot nga komuna, aty pion këta qytetarë banorët të qytetë, më thonë të Gjilanit, pri aty fillon. Qarta që përzihet me nështetësi, ajo nuk është nivel komunal, pa është nivel qendror. Dhe më thonë, fillot nga kartat rezidente. Nuk e di kënë qëfar mjërë o zhjimi, po nga këto fillohet. Ekziston ligji i cili duhet mi para patë, më thonë, disa kriteri, disa kushte për me orë derit e nështetësia. Nështetësia është qartë e totalisht tjetër. Jemi të bisidu për karta rezidente, për banorët aktual të Preshevës dhe Luginës. E përmendet Votrën dhe tha që ka dhënë përkraj Zotit Aziri, ju ka dhënë përkraj edhe juve? A, po sigurisht. Sepse në atë kontekst e ta. Sigurisht edhe kjo është e mira ndoshta, po është edhe anomalia e politikës e cila bëhet në komunën tonë, azhuriteti, lojaliteti, edhe besnikria ndaj dikujt nuk duhet të shfaqet në këtë mënyrë. Më dhe na jemi këto gjithë kandidat, edhe unë e kujtoj se muhabetet, pazarlëqet duhen të ndalen.
Këto kush mundet me i bë, këto kush mundet me i bë. Nuk i kemi përfaqësuesit e Vatrës këtu tash mos bëjmë akuza për ta, pa e pas mundësinë që ata t'japin përgjigjet e tyre. Zoti Neziri, a keni ju një plan se si mund të rregullohet çështja e shqiptarëve të Luginës që të mos kenë telashe serioze me leje çndrimet me dokumentat e Kosovës? Jo, dakord, kjo është dhunë dakordor në qartë pjesë qeveritare, kjo pra me marrë vendimet të fitimit qytetësis këtu, vetë sa jo që mu më ka godit, është se ata janë keqë shumë, dhe javë kërkojnë një dokument të shprënguljes nga Preshevë, për me artu dhe nga Bjanoci, për të fitu shtetësin. Kjo gabim i madhë kardinal, gabim kardinal, është që me ilon me i zyrtarizu, me zyrtarizu shprënguljen nga atje. Është në shërbim të Serbisë. Kujtoj që organet matë në alta duhet më ullë qëtësisht, butësisht, me mendit kjeltë, me i shtetësu këta këtu, për pa javë kërku shprënguljen edhe atje. Vjen keq për tyjnët, jena të shfridzu për votashëm. Punë që jemi të ju kry kur gjo. Unë ide konkrete nuk kam se kujtoj që a pjesë e qeverisë. Falë në erit. Replik shkurt, pas edhe ju ma. E para, ata nuk kanë drejtë votë, për shtopën klasën, nuk drejta civile, ata nuk kanë, sepse ata kanë linë, jënë rritë në Gjilanë. Pas kanë të drejtë ata që janë banorë këto, për kanë të drejtë familjarë të tyjnë që janë banorë. Ta për kësë përdorim, se për dijonë që nga faktit që saj banorë i Gjilanit, s'ka vend vëtimaj. Për vlasën për ta që kanë si në statusin... Për du mësë me ullë poshtë këtë. Për drejta civile, në po luftojmë për drejta civile dhe drejta politike tyre, dhe për ta kanë linë Gjilan. Ne si komune e frem gjitha shërbimet, edhe shëndetësore, edhe arsimore, shkujnë shkolla pilore të mesme, e registronë, kur vjen pyjtja me shkujnë fakultet, ata duhen me pas kvotim, ose kur vjen pyjtja me mërë pasaportën, ata nuk marim pasaport. Kjo e problemi që ndodhë. Nuk ju kërkohet fleti shprengullje prej bendbanimeve të origjinës, ju kërkohet një dëshmi që e fakton banimin para luftën së Kosovë. Nuk mund t'ja kërkosh një dëshmi para luftës i kërën Kosovë që ka orë gjatë luftës dhe konfliktit që ka ndodhë atje. Sa përket Vatrës, nëse më lehet, nuk ka kur gjo tjetër, sepse unë e kam përsëriti sërë për tejle dhe kësë, ka qenë arsujë edhe pse unë kandidu në këtë zgjedhje, neve në bashkuan ka uza e zgjidhës problemit shqiptarëve në Juglindje, që unë e kam një ide në cilin njëmi pajtu me shumitën e shqiptarëve që jetojnë atje, partive politike që jetojnë atje, edhe këtë në që jetojnë Gjilan, edhe ndaloj edhe për subjektit e në politikë. Jam me mendem, me qëndrem, edhe me besim jashtë partistime, edhe nëse do të me zxedhë, në zxedhë i ka uzën për dalën për familjes politike, sepse besoj në atë punë, edhe kjo është arsujë që ka nërë, nuk ka pas bëj me raporte personale kur gjo. Zoti Seni? Ka dhe parti tjera që ju më kam të regu lojalitet, që shpët sa për më në amësot. Po duhesh me potencu të Televizia Vatra, besoj që është njëra për organizatat politike që vazhdimisht të nëtën të bëjë zgjidhe për banorët cilë të ajoj përfaqësën dhe për këtë mandej zgjidhë tabore partner të ndryshën vazhdimisht për asoj se kujti besojnë. Më dhe që është e drejt, absolutisht e tyre zgjidhën partnerin për bashkëpunim. Po për te i kësoj dashtat të theksoj vedhëm se është qeveria Kurti që ka ndarë 500.000 euro në një formë për Luginën e Preshevës. Në kone për mbytjev kanë timuar gjithashtu Luginën e Preshevës me vjetë financiare. Kjo nuk është bërë për 20 vjetë me radhë. Pra, nësë një subjekt politike ka në kauz ndimën ndaj qytetarëve që jetojnë jashtë kufive të Kosovës, është lëvizave të vendosi, edhe këtë kemi dëshmu vazhdimisht. Për 20 vjetë qeverisje, nuk kemi qenë gjendje me ndimu dhe në këtë mos. Vedëm, këtejmi në nivelin lokal në atë qëfar është kompetencë, sepse këto temat nacionale, edhe kjo e fundin që ta Zoti Aziri është, i përket nivellit krejtësisht nacionale. Majtë të shumë të temat nivellit nacionale. Falim njërës, jo thëmë kështu ta këtejmë debatin. Një pyrje shumë konkrete, Zoti Azirit, qashtja e letave të rezidencës, a është zgjidhë në komunë? Nuk është drejtë komunale. Qashtja e letave rezidencës, me përcaktu banorë të komunës. Jo është nivel nacionale. Edhe kjo nivel nacionale. Nuk është drejtë komunale. Qashtja e rezidencave, leve përkoshme që qujmë ne, rezidencave që i keni morjo në Kosovë dhe në Evropë ju glindore, nuk është drejtë komunale. E drejtë komunale është përëndime dhe në verit e Evropës, ku funksionon një shka tjetër. Kjo nuk është drejtë komunale. Mirë pas e të kalojnë të një qështë tjetër, edhe një shka duhet pysë. Programet e juja, i keni të shkruar, a mund të i gjenë qytetarët e Gjilanit dikun, apo duhet të shkoni të u shpalos një edhe në format tjera. I keni të shkruar programet? Sigurisht. Jemi dëshmitarë, me thonë, të jetës globale në ditë e sotit, o janë rjetës sociale, cilat funksionojnë edhe presetit e shtetit, me thonë, japim prononcimin për mesetit sociale. Gjdo pikë e programit tim, përfshirë edhe projektit e mija, janë të
specifikuara në përjetës sociale, pre pikës, pa dërit fundit. Për ju? Po ashtu edhe projekti jynë, deri më tani është dikur rreth 50 faqeve, në mediet lokale, në faqen e Partiz Demokratike Dega në Gjilan dhe në faqen time personale, mund të lexojnë qytetarët, por ne tashmë veç kemi filluar me plasu programi pjes-pjes për arsye që mos jetë shumë i ngarkuar gjatë leximit. Po në një tarmë të afër do ta kenë edhe kopjen fizike pa problem. Zoti Hyseni? Kjo është një kopje që e kam sjellë në veti sot. Është dizajni final, në fakt, sepse përgatitja është bërë më herët. Këtu janë 10 fushat kryesore të programit tonë për qeverisje të nivelit lokal. I njëjti do të jetë edhe në platformë, në web faqe, pra kemi krijuar një web faqe të veçantë për programin. Po përveç kësaj, në qytet do shpërndahet një kopje programit të plot, një përmbledhje e gjitha pikave, si dhe një kartë vizite vogël me 10 prioritetet kryesore dhe me një mundësi të skanimit të një kodit, barkodi, pra, i cili të qënë drejt për dhe i tek dhe faqa ku gjenë gjithën e informacionit për programin. Zoti Gagica? Po, si kopje fizike ne kem fillu me shpënda edhe në qytet dhe në gjitha takime që boj kem, do të vazhdojmë edhe me prezentim në form elektronike dhe naturisht nga një vizit kartë dhe një numër kontaktu së timin që e kom lanë në për gjitha prezentime që i kam ba, por mi vë dorëzon fjallës të së në kom lanë. Zoti Aziri? Naturisht që po, në programin e kam fresku, në shtyllat kryesore të cana, që në kuptonë qka është realizu dheri tasht, është pasëshiru, qka është në implementim realizim e siper, dhe cilat janë planën 2021 plus, dhe nuk do të jetë në kopje të fort shumë, për arsujë që do të shohët në rjetë sociale dhe në media, por për dalën për kësajna, unë e kam dërtu krejtë programin e debat me qëtëtarë 6 javë, para konventës e nominimit, dhe natyresht kam vendosur me bë fushat dhe solidaritet, jo fushat pure politike, kështu që po mundohem këtë farë ambienti politik me e bë dallimin dhe angazhimin tim në këtë proces gjithor. Zotë Neziri, ku mund të gjenë Gjilana si platformën tuaj, programin tuaj? Po e kumë përgadit për çdo të 5 ditë, po e qesë në rjetet sociale, PSPS, si cilën shtyllë veç e veç. Për ndryshë, këtu e përjashtoj veç bujtësin për cilën nuk e kumë përfundu, jemi të punu, kujtoj që mase ta marrë detyrën e kryetarit, dal në takim me bojqit, rënde ka me marrë të gjitha menimet e ty në qka realisht ata janë të ka nevoj. Për ndryshet të tjera të janë gati. Shumë mirë, për Gjilanasit, programet janë edhe online, një formë shumë e letë për ta... Në falë, nuk e precizova, nuk është online ende, janë të pasqyru me pjesë-pjesë, programi i pilot do të pasqyruat për nesër e tutje në vekza edhe në rrete sociale. Mirë, do të shkojmë tashtë, ndjekim bashkë fakte për komunën e Gjilanit, cilat janë specifikat, karakteristikat e kësaj komunët, cilë është bugjeti, sa ka shkolla, sa ka ambulanta e qështë e tjera, dhe këthejmë i flasim pastaj edhe për digasterët e tjerë, diasporën e kemi shumë rëndësi në komunën e Gjilanit, me një diasporë shumë të madhë, flasim dhe për arsimin dhe shëndetësin specifikisht. Ndjekim fillimisht kronike. Komuna Gjilanit gjendet në pjesën juglindore të Kosovës, rajone Janomaraves, dhe është njëra nga 7 komunat e mëdha të Kosovës. Në popull është ruajtur gojdhënja si pas të cilës Gjilani si vendbanim është formuar si qendër urbane në vitin 1772. Ndërsa si pas regjistrimit të vitit 2011, komuna Gjilanit ka 90.178 banor. Në këtë komun janë 28 fshatra. Si pas të dhënëve të KQZ-s, në këtë komun kanë të drejt vote 101.062 qytetarë, në 34 qendrat të votimit dhe 139 vend votime. Arsimin e Gjilan është e organizuar me 8 shkollat të mesme, 25 shkolla filore dhe 5 qirdhe. Gjithashtu në këtë komun janë 1 qendrë kryesore të mjekësis familare, 15 qendrat të mjekësis familare dhe 8 ambulantat të mjekësis familare. Gjilani kishte një ekonomi të zhvilluar deri në vitet e 90-ta. Brenda kësaj komune kishin industri të ndryshme që ishin pjesë zhvillimore e vendit, si industria tekstilit, e duhanit, industria baterive, fabrika e radiatorve, ndërmarja morave e binqës e të tjera. Megjithatë, këto industri pas luftës kishin problem të reaktivizohen plotësisht. Sot në komunën e Gjilanit, tregtia është sektori më i zhvilluar ekonomik. Gjithashtu Gjilani ka kushtet të mira për bujqësi dhe njihet si qytet agro-industrial.
Bugjeti komunal për vitin 2020 ishte 27.5 milion euro. Për vitin 2021 ishte 27.7 milion euro. Ndërsa është projektuar për vitin 2028 me 28 milion euro. Kryetari par i zgjedhur i komunës ishte Lutfi Haziri, ndërsa edhe sot këtë pozit e mban zotri Haziri. Kuvendi komunal i Gjilanit përbëhet nga Lidhja Demokratike e Kosovës me 10 asamblist, pasta vjen Partia Demokratike e Kosovës dhe Vetëvendosja me nga 7 asamblist, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës me 3, AKR me 2, 2 asamblist të pavarur, KDTP, PSD, Vatra dhe Lista Serbe me nga 1 asamblist. Në zgjedhje lokale me 18 tetor kandidojnë Nazim Gagica nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, Alban Hyseni nga Lëvizja Vetëvendosje, Lutfi Haziri nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Lulzim Begjeti i pavarur, Gani Neziri po ashtu i pavarur dhe Leonora Morina Bunjaku nga Partia Demokratike e Kosovës. Mos haro, dil e voto. Ishte ky një letër njoftimi shkurtër për komunën e Gjilanit dhe ajo çfarë më provokoi që ta pyes zotin Haziri tash në 2000-ën kryetar komune, prap në 2021-ën aktualisht jeni kryetar synoni edhe një mandat keni kaq vullnet që të vazhdoni prap në këtë detyrë shkurt 30 sekonda. Natyrisht po, kam qenë mas luftës kryetar i parë, i ri në mosh, 29 vjeç i zgjedhëm kryetarëm, ka bërë deri shteti im. Edhe natyrisht që kam përsërit edhe në 2002, sepse kanë qenë mandat 2 vjeçar. Kanë qenë mandat i shkurt, mandej mandatin e dytë unë kam ndërprer, kam marrë detyrën e ministrit për shtetit lokal dhe për 8 vite kanë shërby si deputet dhe si antar i kabinetit, që përfshin edhe zëvendës kryeministër, por tash jam kryetar i Gjilanit, në këtë mandat jam hyrë me ndërtu edhe me zbatu vizionet që kam fillu veç në Gjilan me bo realitet. Zonja Morina Bunjaku, duhet vazhdoj me ju, me nga 2 minuta regjia e lutem, ajo që farë mu duk që shumë rëndësishme është që në Gjilan ka pasur fabrikat e cilat kanë pas një reputacion të madhe, jo vetëm Kosovë, por edhe në ish Jugoslavinë atëhershme, që kanë qenë një pasuri shumë e madhe financiare, jo vetëm për atë rajon, por gjithandej. Sot e kemi situatën si e kemi, që farë mund të bënin këtë drejtim që të ngjallin ato dhe më shumë dhe qytetit zhvillohet? Po shumë e vërtet dhe me shumë nostalgji të gjithë i përmendin, kur përmendet fabrika e tekstilit ose e duhanit apo e baterive e kështu me radhë, është një nostalgji sidomos për ata që kanë punuar në ato fabrika, sepse kanë pas tyra dhe kanë pas një mirëqenje, besojt mirë, po pas luftës do thotë ato janë gjetur në një gjendje, çfarë janë gjetur, jemi dëshmitar të gjithë, të shkatruara, të demoluara, kështu që unë po besoj se tani kemi të bëj me bizneset e voglat mesme dhe të mdha, ne kemi në plan në qeverisën tonë të sigurojmë zonën ekonomike ku do t'ju krijojmë kushte sa më të mira. Veç ajo ka qenë si program në bashkëpunim me komuna tjera për në Llabian, ka qenë projekti për t'u zhvilluar, mirë po fatkesisht ajo nuk ka ndodhë. Tani kemi partneritetin publiko-privat, realisht ka ndodhë me ekohigienën, gjë e cila në fillim ka pasur një mirëqenje dhe qytetari edhe institucioni, si që është komuna, po ashtu edhe ekohigiena, po tashmë ajo nuk funksionon, si pasoj asaj se 49% i takon institucionet publike dhe 51% ekohigienës. Dhe sot nuk mban përgjegjësi aj partneritet dhe si pasoj asaj qytetari jeton në rrugë të papastra, do thotë gjelbrimin mungon, mirëmbajtja e parqeve mungon, dhe thjesht nuk funksionon ashtu si që është planifikuar të funksionoj. Mirë po për partneritetin publiko-privat kemi të bëjmë edhe me shkollat, me kompleksin e shkollave të mesme. Aty duhet kemi më shumë menaxhim më të mirë dhe llogaridhënie gjithashtu, sepse nuk dihet si funksionon. Për mirëqenjen e nxënësve të komunës së Gjilanit në përgjithësi duhet menaxhim dhe llogaridhënie. Ne gjithashtu kemi synim që bujqësinë
ta subvencionojmë, sepse kjo gjë nuk ka ndodhë deri më tani dhe nuk është trajtuar njësoj. Sidomos gjatë kohës pandemis, kemi fermer që kam psu dëme të mëdha si pasoj asaj se nuk kam pas mundësi t'i plasoj në treg dhe ajo nuk do ndodhë. Në qeverisin tonë do t'a kemë përkrajnë të gjithë të barabartë pa dalë. Falinderit, Zoti Gagica, e pom, gjithë ato fabrika që ka pasu Gjilani me rëfin, si do t'arin gjallë një ekonomin? Thëmë drejtën, organizimi ynë politike programor orientohet ka djata dhe thëmë drejtën nuk ne orientohemi ka ekonomia tregut. Me që jemi në ekonominë tregut, ne orientohemi ka sektori privat. Nxitja, mbështetja e bizneseve, edhe të voglat mesme, fuqizimi i dhe aktiviteteve biznesore që lidhen direkt me të rinjët, me vetë punësim, grante 50% komuna për biznese të reja, për biznese inovative, për mena që në fillim zonat ekonomike që do t'jenë dy të organizuara, natyrisht edhe ne do t'kryojme zyrën diasporës. Zyra diasporës do t'jetë në kohët të drejtorisë për zhvillim ekonomik që do t'jetë ur lidhëse mes Gjilanit dhe investitorve tanë, apo që do thith investimet e huja direkte të bashkëdhjetarve tanë në komunën e Gjilanit. Pra, këto ne do t'kryojme edhe një fond për punësim, që për mes grupit lokal të veprimit, që për mes një kodit tjetër që do të mbështet pra bizneset në komunën Gjilanit, pra dhe kjo ka për qëllim rritje në punësimit dhe kre kjo përbashkët do të ndikoj në zhvillimin ekonomik të komunës e Gjilanit. Do të iseni? Mirë, falinderit. Si që potencova ma herët, krimi zonës ekonomike në Gjilan në trekanëshin që prek zonën autostradës mes Glamës, Livoqit e përmë dhe Bresalcit, do të ishte mënyra më mirë se si ne do të ipnim një zhvillim shumë të madhe, hof shumë të madhe zhvillimit ekonomik në komunë. Mirë për te i kësaj, për brenda planeve që po dëgjohen, gjithmonë mungon kjo ndërlidhja sektorve mes vete, në mënyrë që të plotësohet çdo mangësi e çdo dobësi e zhvillimit ekonomik në komunë. Ne kemi paraqitur gjithashtu që potenciali i madh ekonomik i mërgatës tonë nuk duhet shkojë vetëm në remitenca në mbijetesë, por do duhet shfrytëzohet si kapital fillestar për zhvillimin e bizneseve të reja. Kjo më së miri e më së lehtë bëhet duke subvencionuar komuna bashkë me kapitalin e mërgatës të rrit që janë potencial jashtëzakonisht i madh në komunën tonë, e cilët do studiojnë në shkenca kompjuterike, le të marrim shembull, krijimin e startupeve të reja apo bizneseve të reja në fushën e teknologjisë që punojnë me outsourcing. Është njëra prej potencialeve më të mëdha që ka edhe vendi jonë për zhvillim, e i cili është ndihmuar jashtëzakonisht pak në komunën tonë. Ne jo rastisht e përmendëm më herët, pra që krijimi një inovacioni, pra një qendër inovative për brenda zonës ekonomike, përveçqasjes në biznese, mënyrës mirë për të marrë praktikat më të mira aty për brenda, do të ndihmonte të rritë që në tri fazat zhvillonin bizneset e tyre, me çfarë do të kalonin në inkubatorin e biznesit që është në qendër të qytetit dhe i pashfrytzuar, ku do të mund të fillonin të merrnin hapat e parë zhvillimit të tyre. Përveç kësaj, është e rëndësishme ndërlidhja e shkollave të mesme profesionale bashkë me industrinë edhe me ekonominë. Kur këtë ne do ta bënim, e do të siguronim që komuna do të marrë rol proaktiv në sigurimin e marrëveshjeve për praktikë profesionale të nxënësve, ne do të siguronim treg të punës qysh herët për të rritet tonë, në të njëjtën kohë do të krijonin shprehin e punës dhe kështu do të zgjidhem një problem jashtëzakonisht të madh për komunën tonë. Ne jemi zotuar gjithashtu për investime në agroturizëm dhe turizëm rural. Gjilani dini që është zonë kufitare me dy shtete dhe kemi jashtëzakonisht zona atraktive për këtë fushë. E me që rast edhe ekonomia, edhe bujësia e turizmi rural do të përbënë një loj vegze të përbashkët që do të ndimoni zhvillimin e ekonomisë të komunës sonë, e në të njëjtën kohë do të ndimoni edhe fermerët dhe bujqit që të mund të esin tutje me ekonominë e tyre familjare. Përveç kësaj, ne kemi paraqitur ashtu që shkolla mesme e bujqësisë në komunën e Gjilanit, që ka dikur rreth 22 hektar tokë, do duhet të bashkëpunonte dhe të krijonte një loj ekosistemi për brenda për ide të reja inovative të nxënësve. Zoti Aziri, si mund zhvillohet ekonomia më shumë si pas të parë të uaj? E them që ato që e kam bo babalartë e tonë në Gjilan, ka qenë krenaria Gjilani si industri e letë e zhvillume, po ka qenë kodrë të ekonomisë planifikuar në një shteti që nuk e këtiston mu. Unë e familje kërbeqarve, s'ku në basurvar lidhje me atë ekonomi, asë jëmë financu, asë jëmë shqy, por është krenaria Gjilanit përfundimisht edhe unë edhe së ndihem nostalgjik ka jerë për mënyrën organizimit t'il, por biznesi privat së në Gjilan dhe privatizimi është tërje suksesit. Jo në përmasa që kemi dashtë, na që kemi prit, por biznesi privat, sektori privat, aty ku në besoj dhe jam i orientum, në gjitha fabrika që e kanë privatizu, një proces qëfar ka qenë në Kosovë,
Edhe kanë arrit me përkthyen vene të reja të punës, sukseshëm po prodhojnë, natyrisht kanë ndryshu, nuk prodhojnë më bateri, prodhojnë mobilje ri, prodhojnë diçka tjetër, por është historia e suksesit ose radiatorët i kanë zhvilluar kapacitetet, kanë prodhim, duhani është privatizuar për shkak të akcizës. Nuk po mund me fillu me prodhu duan dhe shumë objekte tjera që të bojnë krenar, sepse industria e përpunimit të shimit, lonjëve, pëmve, perimeve, sot Gjilanën e bon jo vetëm si pozicion dhe ambient për agrobiznes, po dëshmi për brand made in Gjilan, e që në Evropë këtë bojnë krenar, kër e gjenë një prodhem task foodit e cili është receta e gjyshës quat, e që ka thyj këtë apritjet, edhe në eksport, edhe në angazhime tjera. Ka fabrikë produse Gjilan që vetëm eksporton për tregun Gjerman, që është mbyllon, klasike për nën prodhon për pundhonsin. Tash është o fabrika tjetër që ne kemi dhonë tokën në Qira me 20 milion investime për eksport dhe natyrisht që do të bënu shumë. Nuk pajtojmë që është tregti Gjilan, Gjilan e ka halu në skemë të ekonomisë solide. Po, faleminderit. Përmendet që nostalgia e Gjilanit dhe i kushtëm, dhe me thonë, po du me të regu diçka, se sa i përket nostalgjis për fabrikat e fashme të Gjilanit, industrinit tekstilit, baba jam ka qenë drejtor aty dikur, edhe di pikrisht, që ka dhe me thonë, ajo mi humbën 3.000 punëtor, dhe me thonë, vendet e punës. Projektit e mija bazon në prodhimin në punëtoriz, dhe me thonë, prodhimet të vendet e punës. Nuk jo mi thari asa që administrata duhet të prodhoj vendet të reja të punës. Projekt e mija madhore dhe të përshendona në këto. Është ndërtimi një fabrike e cila do të ndërthon muret për objekte të mëdha. Po bazore nëse ishë soliteri, dhe me thonë. Duhet mu bazu në ato resurse që i ka Gjilani për rreth. E ka glinën ose loqen, si i thojmë ne. Me një intervenim të vogël, mund të transformohet, dhe me thonë, komplet industria ndërtimtarisë me Gjilan. Betëm se me këtë qashtje. E përmena 200 hektarëshin pëllëzimin e tokës djerinës malore cilë është në Gjilan. Kjo të mundësoj prodhimin mureve të Cross Amenity Timber, cilë është domenia e mes natyrisht, edhe në këtë lejami do të prodhojnë, do të thonë, muret ekologjike. Kjo do të determinë edhe vene të reja të punës. Jo i fokusum në vene të reja të punës, në prodhimtarie, jo në shërbime, jo në servise, si kur që është momentalisht. Qashti tjetër është edhe ndërtimi i bjët termocentralit. Këtu duhet me pas një kujdes veçantë. Me më nëndumë është një shkrum. Dhe me thonë, malet e Gjilanit për rreth prodhojnë atë shumë beturina malore me cilat mundet me ndërtu edhe ta kjesi landë, parsore, bio termocentralit e ashme në Gjilan. Këtu me më nëndumë me këtëm për këtë budgeti komunës fare, dhe me thonë, është një fond, Maramens, i cili thirët Horizon Europe, i cili ka 95.5 miliard fond, në të cilin kanë qasi këto projekte cilat po i qeki maherë, dhe me thonë. Këto projekte financohen për me përmisu jetesin e ekologjike. Nuk për marko, ma se i përfaminës. Dashta me e pytë, dashta me e pytë kolegë të me dhe kur po flasin për zonat ekonomike. A e din sakt ku janë ato edhe i parashe plani zhvillimor, kryetor? Jo. Plani zhvillimor parashe, po. Mundet me u revidua plani zhvillimor. Plani zhvillimor parashe, natyresh vizionet nuk ndalohet. Nuk ndalon vizionet, po debatojmë për një plan shpillimor që të mandatorës në një. Po debatojmë, po koha për shkoj? Oshë të vërtet, gani. Koha për shkoj? Oshë për 10 vjetë dhe i cili ka kalu gjitha procedurët e debatët. 3 vjetë i gjysë merë... Plan regulativ? Plan regulativ. Plan shpillimor. Plan shpillimor. Në zonim, flasim anej për qështë. Koha për shkoj? Pa thamë sami konkrete. On konkretisht du mu kapë me kryetarën e komunës për punët e mira që i ka bon me përshëndet dhe për gabimet e mëdhaja që i ka bon. Du mi a thonë këtu, të dhe tash nuk përdi kur për vjenë këtë moment të folë për tema që... Pra, ju po thoni që propozimet, ju po thoni që ata që po thonë që do të bëjnë zonat ekonomike, nuk mund t'i bëjnë për shkak planit? Falë, a bënë në beton... Dërisa ju miratu. Jo, ganire ka kësë në drejtë, po nuk për spjegon. Nësë më lëhet, më falëni. 30 sekunda. Bërlogu në Kosovë është monopol. Bërlogu në Kosovë është monopol. A edheni që në Kosovë, dërmarja shtetënore për menaxhimin e deponive të mbeturina dhe të bërbogut. Zotë Raziri për besë. Ose vetëm një autoritet, është monopol. Zotë Raziri. Na do të me thyj. Por derisa nuk jemi ndërmarrë, nuk kemi ardhur me dëgjuar legjëratorët të flasin për çështjet tjera. Monopol edhe me bën një plan që po propozoni. Unë kërkoj. Unë vetëm dua. Unë vetëm dua. Po vetëm ka kërkuar Zotë Hyseni fjalën një herë. Po. E ka kërkuar. E ka kërkuar shumë herë, po.
Vesh një çështje, unë e kuptoj zot Riazirin ose Lutfiu siç e quajmë ne në Gjiran, që lutam më shkurt. Lutfiu. Lutëm vënë. Nice. Nice. Unë Lutfiu po ju thuj, nëse vën. Nëse s'e keni problem. Unë e kuptoj që ne gjithë mburëm me bizneset private që janë në Gjiran, pa diskutim. Është mirë që përmendi, po nëse keni qenë me vizitue, keni pa infrastrukturën çfarë gjendje kanë. Apo jo? Po. A është e keqe? Infrastruktura në shumë... Ask Food, si që përmend, a është infrastruktura keqe? Dhe gjo, Ask Food, ne kemi përnu i Ask Food, që në 7 biznesat. A është rruga keqe? A është në prioritete zhvillimore. Që do të bërë, mirë, në tregu. Ta është edhe një element tjetër. 350 milion euro është qarkullimi vjetor i bizneseve në komunën e Gjilani. 350 milion euro. Qarkullimi vjetor i gjitha bizneseve. Mbi 450 është në Graçanisa, e dini këtë? Pash, unë nuk e kuptoj dhe nuk e di se si mund një komunë si Gjilani me dy zona kufitare, me kaq shumë shqiptarë që gravitojnë këtë pjesë, të ketë qarkullim më të vogël biznesor sa Graçanica. Edhe atini pse ndodhë kjo? Sepse, tash nëse doni përshpallosim edhe dokumentet, po nëse doni i lëm edhe për debatet e tjera, ju keni favorizuar bizneset caktuara kashit e tjera dhe. Keni krijuar pabarazitë të trajtimit, sidomos me tender të bizneseve. Nuk. Këto e keni bërë ju. Ta shikojnë në nivelin qendror dhe sigurinë që bizneset ose të bërit biznese shohin në raport me politikë bërje. Një sekond, ju lutem. Nëse zoti Hyseni, jo, po ngrit çështje, duhet të përgjigjet. Vetëm një sekond. Po ta marrim edhe po. Dua t'ju rikujtoj qytetarëve të Gjilanit dhe të gjithë atyre që nuk janë në dieni se fal për kushtimet e Partisë Demokratike, qyteti i Gjilanit mori epitetin e qendrës universitare. Dhe e vetmja qendrë universitare akoma nuk e ka të realizuar kampusin universitar dhe e cila, gjithashtu kjo hyn edhe në ekonomi, ju lutem. Po, sepse prej aty dalin studentat edhe ekonomistat edhe juristat ku do të zhvillohen gjithashtu. Lutem, epiteti i qytetit universitar. Kemi edhe 25 minuta kohë, ti shfrytëzojmë për çështë çfarë do të bëjmë. Ti shfrytëzojmë, ta shfrytëzojmë. Edhe 25 minuta kemi. Edhe zyra e diasporës, mos harrojmë, është hapur në qeverisjen e Partisë Demokratike Dega në Gjilan dhe është mbyllur nga kryetari aktual. Mirë, tash zoti Aziri ka të drejtën të përgjigjet. Po, vetëm përgjigjet, pastaj do ta kesh fjalën. Regjia, lutem një minutë kohë përgjigjen e dy çështë që vizionin për kampusin universitar që kemi pasur në Gjilan. Me e morë një pjesë tokës së kazernës së shtarake në Ljubon, e kam revidu, nuk kam shtesë më atë projekt, e kam përthyrë në inkubator në Tarmën për nevoja të zhvillimit ekonomisë, në veçantë të agrobiznesit, së bashku me shkollën e bujqësisë, ndërsa në planin zhvillimor, kampusi i universitetit do të zhvillohet aty ku ka vendosur rektorati me studentët, edhe i cili e ka vendin meritor si pas kërkesës së tyre. Sa i përket shkollës lartë universitare, është mirë që është bënë Gjilane, e meriton, a kene edhe një private, kemi pasë edhe marët private, Albani ka punu në njërën prej fakulteteve, kolegjeve atje, në 70-etave Gjilani ka prodhuar mësues të më të mirë në Kosovë. A ka favorizimet biznesit, zotë Jaziri, si që me thotë zotë Jaziri? Nuk mund dhe pas favorizimet biznesit, sepse po vlasme për prodhem. Komuna e ka një mund në infrastrukturë, edhe nuk ka kur farqasje tjetër. Se përket numrave, Graçanica ka bizneset më të matë Prishtinës, me Seli dhe lokacion. Ata bizneset shqiptare që e përrejnë shumë, po Seli di ka në Graçanicë, pakujnë taksa në Graçanicë. Gjilani është komuna, jena me komunave ma të zhvillu me në këtë këptem, po që nuk rasot me... Një minutë ko, jepni zotit në ziri, sepse e lanë gjysë në fjallën e tipo. Një minutë shumë pak, së më në thamë këto. E para, unë e besoj të kryetari aktuali komunës që është shumë i shdërvjelt në kuptimin politik, po në kuptimin praktik, absolut jo. Për shambull, kemi folë për ekoqytetin. Ekoqyteti ka vepru kunder gjitha normave evropiane të i fut 4 kërësit rrugës mërëna në qytet, të cilat veç mërëna ditës hynë 100 vetura aty hynë edhe dalin, mërëna javës 1100 dhe mërëna mujit 11.000 vetura. Ato gjithë grumbull banë qëndër qytetit, të gjitha lirojnë tëmë dhe në vend se me qitë 4 kërësit në periferit qytetit, këj ka fut mërëna në qytet, kunder normave evropiane. Në krejt Evropën, parku i qytetit dëzgjënohet i ndërëm zoti kryetar. Të na, jo që si kemi dëzgjëru, po e kemi ngushtu. Nga leve që ta. Jo është dilja që për njëftan që të marë gjëhet koha. Edhe tjetra, kryetar, mund që ta është për më shkru në dikushtët. Pse nuk ja përmen kryetarit që i ka ba tri punësimet e kunder leqme, që a ditë Albani i ka thonë për e kalon në gjyst, dhe nuk e dija e ditja se diti veç e bani penal. Tre punësimet kundërlishme i ka ba në... Mes tjerash.
Urna? Mes tjera është, ka edhe tjera. Mes tjera është. Për shembull, një e dijunë që është e kundërlisht me zotin kryetar, e ke banë në drejtorin për kadastër, e ke marë vajzën e krye prokurorit të shtetit. Vetëm, një sekund. Emrat përveçëm, mos përmendim, pozicione politike po. Emrat përveçëm jo, pozicione politike mund përmendim. Nëse thej kuotin si përmendja, unë jam i gatshëm mi përmend. I ka punësu, shiko, i ka punësu anët krye prokurorit që jamin Pelope, e dinë kështë krye prokurorit. Pse ka marrë ato kur mu më kanë prune ku më dhe eqke drejtoratën të kalumën? Kanë dashë më prune njëri qashtu dhe se ku marrë absolut, se hëtë s'ka pas nevoj. Gjeodezia është për jurista, është për inxinjer gjeodezia, jo për ekonomist, më lejën tash. I kështë marrë në... Po ka përfundu, ka përfundu ko a juaj, zotë në bibliotekë. Kryetari kështë marrë dy gratë të dy e prorëve të naltë të hetus për krime të rana ekonomikë. Tre, vasin kanë, jo dy. Tre punësime, se i kemi përmenë. Ja, ka qenë e dëshmorit lirisë mas një stënjeve. Ama jo ma të grupë. Ajo ka be mas një stënjeve. Mirë, ja. Vështë kryet vjetit me marë. Po, atë japim mundësin përgjigje tash. Një minutë kojë lutëm në gjithë përgjigju. Zotë Jazirin e këto të farë. E në ka problemu, në mojë me dëgju gjithë. Se folë. Gjithë me dëgju më përgjigjë. Po flasim për diçka që në Gjelan ka ndodhë edhe para një mungive edhe para 10 vjetëve. Nuk e kam atë problem, nëse do një mi shpallosë, një jam shpallosë i krej. Ja, kryetar, pëse me i morë ato, së mund të ka pas mundësi? Sepse unë jam kryetar i cili zbaton ligjen dhe të tyre një mandat. Të lutëm, që është mahat për shteti, për nuk në rejqet shteti. Që është prim për shteti mahat, të lidh me prokuror, të lidh me etus, të lidh me njërë të krimi të rëmë. Êshtë koha zotit të azirit përgjigjet të lutëm? Ama, shteti nuk në rejqet. Ama lënë kondën? Po, kryetar. Faleminderit shumë. Kontraverzë në qëndrim edhe skematik në debatë në kam problem. Kontraverzë të do të me pas zyrën prokurorit mrena, të kryetari komunës, se i duhet shtoga me qeverisë, kanë bo vetë gjytësi, edhe menojnë që është 20 vjetë mas lutë vetë gjytësi i bojnë sëtë, edhe kanë drejtë me bo me gjeshtë pse kjo, pse ajo, në kuptoj opozitin dhe kom morë shambull të mirë për këndër sajna, zonja Morina ka vërmen një shambull të keqë, edhe pësot e tyrë zyrtare ditore, unë e kom përmisu. Oshtë të tyra asaj me reagu, oshtë të tyra e me përmisu, me o angazhu. Nëse unë e kom thonë, oshtë për administratën komunale 21 vjetë, një nani ka rritë 2 fëmijë dëshmorëve, edhe oshtë dëshmorë i parë në betejën e Zhëgoftit, i ka rritë 2 fëmijë vetë shqy, se mas 21 vjetë një rritë Kosovës, pas ka hynë bibliotekë qytetit në punë, atër është tepër me diskutu. Dytjera zonë Gazirë Saronja tërë. Ashtë, nëse ka hynë dikush në arse me punu, nëse ka dikush që ka favorizu grupët dhe rezikurve, ma shumë se one, ma shumë se one, familjet e rezikume, ja vetëm dëshmorëve. Dytjera të regonës, dytjera të regonës. Vetëm një sekundë, e përmendët, një sekundë, se që duhet të shpërndojmë kohën, po, e përmendët, po. Konkurset në arsim janë qytetar, dëshmitar, të nepotizmit, familjarizmit dhe vijave partijake. Shtu që në qeverisjen tonë, do ndodhë si pas meritave. Nuk do të ketë vija partijake, nuk do të ketë nepotizm. Nuk do të punsohë njerëzit me SMS-a, por do të punsohën si pas vlerave të merituara. Kjo fatkesisht është duke ndodhur dhe qytetarët janë dëshmitarë matë mirë. A mojë më përgjegjë që tonë? Jo, për te i përgjigjeve, po povesh, për te i përgjigjeve, po vazhdojnë të shdo debat, busë qeshni, atë qeshni në plot gojen, kur fitë në nepotizm. Po, zoti Begjeti, zoti, një sekund, pastaj do të përgjigjesh, të lutëm, zoti Begjeti ka fjallë. Jemi dëshmitarë, qa që po e flasë vazhdimisht, komuna është të prodhur punëtor në administratë. Kjo është diçka anomali e cila duhet në mbojë. Me qeverisje vetëme, kjo do të ndërprihjet. Për një arsye vetëme, komuna ka nevoj me gjeneru vendet të reja të punës në prodhim, jo në shërbime. Kjo është decidiv dhe kjo duhet me qenë. Administrata komunale nuk mundet me qenë në prodhim si kryesori punës. Dalime ideologike në të. 30 sekunda përgjigjë është për pasaj zutë i seni ka fjellë. Dalime ideologike, sepse Gjilani i ka në dy ndërmarje komunale, në kam favorizu dhe kam themelu ndërmarjen e tregut. Atë stacionet të autobusave e kom gjenë në funksion, e kom i në bajtë. Ndërmarja të rejtë është me partneritet publiko-privat është bon nga isë qeverisja dhe është një partner austriak një të diko 51%, sektori privat do të më zhvillu. Komuna i ka vetë vendet e lira që i shpon, në ka gjenërën për punës. Sa i përket pyqës në arsim, në sëmipet pak sekunda shtes, unë e kom të lashën djetër, unë mund edhe publikisht
më më thonë që ka të dëni, po në argumentoj edhe me emna. Partit ime më thonë për favorizon të partive tjera, partit e tjera do të për favorizon të partin tonë, e që une asë një nën anë, asë tjetër nuk e të gjëj, une e mendoj që ligji, ka drejtën, ligji ku ne e drejtën, edhe ajo është një proces jo i letë me menagju. Kam drejtor të vetë vendosis shkolla, si kom prejkë, kam drejtor të PDK-s, që 8 vjetë i kom bo menager të karierës. A mund të flasë? I ke bërë, apo i ka bërë ndonjë komision, i ke bërë vetë? Jo, jo, unë i kom nënshu dekrektor me... është anomalike politikanëve që... I kena nënshu kontratat e karierës, duke e largu... Një minut ko për Zotin Hyseni. Falenderit. Është anomalie politikës kur flasim për merita, kur flasim për punë, flasim gjithë në vetën e parë, pra flasim unë. Me projekt, me buxhet të komunës, flasim unë. Me vendim të komisionit, flasim unë. Është anomalie kjo. Mendoj që duhet me u zhduk nga dalin nga skena e politikës. Unë i ka marrë disa dokumente me vetit të prokurimit që janë online dhe mund të shkarkohen nga gjithë se cili. Ava Group është një kompani që ka marrë tender për përgatitjet projekteve. Është njëra prej ofertave më të shtrejta. Ava Group, kompani që ka marrë tender. Kjo këtu. Elbao, kompani tjetër që ka marrë tender. Janë këto dy emra dhe emri kompanisë Globi që përsëritën vazhdimisht. Pse? Keni një shpjegim? Njërin prej tyre keni kandidat në listën tuaj për asamblejë komunale, të tjerët janë vazhdimisht që përsëritën. Jo, ta shlutëm minutat e mija po ecë, se nuk t'i shfrytëzoj zanë. Lëgjia, një minutë, kohën, lëgjia, lutëm. Masi falëm, zani... Ja, japim dhe 30 sekundë. Mirë, po ta shtë flasim, në regull jemi. Elbao edhe këtu, oferta më shtrajt. Ava Group, oferta më shtrajt, largë më shtrajta. Elbao, cila është një, Ava Group, oferta më shtrajt. E tash për dojlë deri të e fundit, për të mos i marrë kohë shumë qytetarëve, sepse di që jemi vone, jemi bërë të bezdisë shumë pak, ju e keni humbë investimin për stacionin autobusëve. Oferta më shtrajt që keni marrë këtu, e dini cila ka qenë, dhe ju e dini shumë mirë qëllimin. Me lëvizin vetë vendohë se kjo anomali do të marrë fund. Nuk ka privilegjim të një kompani ose dy, pronarët e cilë vjenë të lidhën me ju. Një minutë kohë për përgjigje për Zotin Aziri. Dar janë disa kompani që operojnë Gjilan, ose janë Gjilanet ose janë të Namorabës, dhe onë nuk përnejnë parimin e diskriminimit, por në Gjilan ka qenë njërë dhe probleme kryesore që ponë marsit, kanë qenë BAG prej grupeve të forta maherët politike që qëshën. Tash i keni bëtë ju jatë forta? Tash janë të zonës Gjilanet, ose janë të Namorabës përgjësi. Janë operatorët dhe janë bizneset që kanë suksese dhe në procedura ligjore i morin angazhimet. Jo për krejt kemi mujtë me dhonë punë, sepse komuna është patketësisht punë dhonë si maj malë, sepse ne s'jelë me investimi ma shumë se gjithë jërë, dhe nasë një mënyrë nuk që ndronë aja që ofshtë operatorit maj lirës e maj shtrejtë. Oshë një ekip e cilja po në procedurat prokurimit i zbaton edhe i udhëheqë të procedura. Une e thamë vazhdimisht që mbikëqyrja është ma zbet, por dhe gjoni, kër flasë, une me teju në përflasë në raport të fëshatës politike. Ne mund të flasim edhe me emra këtu nësë dhe. Une me qëtetarë për flasë jam i përgjeqëm. Vecë se këtu mund të flasim edhe me emra nësë dhe. Une jam i përgjeqëm. A flasim edhe me emra nësë dhe jazim? Jam shumë i përgjeqëm, shumë i drejtë për drejtë. Lutfiu mund të flasë këtu, po ne mund të flasim edhe me emra këtu nësë dhe. Ne për njerëzit se cilët nuk janë në këtë studio në qovë se i akuzojmë dhe ata se kanë mundësin të përgjigjeme shumë e pa drejt nga ana ime. E pa drejto. Këtë nuk do të lejojnë, se kam riu në asë një emision dhe nuk do të lejojnë asë në këtë asë tjetë. Me më emrat përveç që më podashtë. Kjo është ideja. Zonja, vetëm për ju bëjmë e dyje, se me këto akuza qështi që pëngrisni, nuk do të kemi mundësi të flasim asë për asë të rëmina asë për shëndetësim po. Sa i përket të gjeturës në raportin auditimit të viti 2019, dhenja e subvencioneve për përfituesit e njëjtë. Komuna në fund të viti 2020 kishtë ndryshuar regulorën komunale, ku lejon që përfituesit e njëjtë të përfitojnë subvencione më shumë se njëherë. Edhe kjo ka ndodhë. A do të bashkangjitim me raportin e Albanit, nëse e këshirë mi holësisht, këtë listë, do dalmi të një anomali tjetër që nuk është të përmend. Një kompani e cila veprintarin e saj ka këtë diska tjetër, konkuron në një veprintari këtë diska tjetër edhe e fiton atë ndërë. Dhe më thonë, këto janë gjanat cilët janë të u shpeshësu shumë. E kjo është ajo anomalia kryesore. Unë nuk e shosë anomalis madhe se dikush e fiton një tender. Te kjo unë dikush e fiton. Është favorizimi që kryo paparazi trajtimit bizneset. Dhe më thonë, vetëm se po e shtoj në ato listën të onde që është me fakte.
domethënë edhe kompanitë, cilat veprimtarinë e saj e kanë këtë diçka tjetër, konkurrojnë edhe fitojnë tendere për një punë e cilë është këtë diçka tjetër. Zoti Gagica, ka favorizime të tilla në Xhilan? Unë edhe çështja e punësimeve, edhe çështja e organizimeve dhe sjelljes organizative është e bazuar në ligj. Janë ozimet, ligjet të cilat përcaktojnë procedurat e rekrutimit. Dhe në qovë se ne dojmë ndryshu ato, ne e kënë pa mundur. E kënë pa mundur me ndryshu ne ozimin 7-2017. Dhe kolekte mi, edhe në proces rekrutimit, ne të bojmë presion, nuk e di pse ne këtu vim me akuza. Ne, për shembull, kur kem qenë opozit, ne nuk kem fy as linqu njeri. Nuk fym as nuk linqu njeri për 8 vjetë. Ne, duke qenë opozit, ne shtrum rrugë. Dhe natyrisht, dhe tani në qovë se ne si komunë, për shemë, nuk e kem, nëse në qovë se një kriterë. Ma, këni qenë opozitë, unë kam qenë opozitë. Një qeverisje lokale, thot, eksplicit, në gjdo 750 banor, duhet me qenë një punëtor administrativ. Sa i ka komunë asot? Sa banori, sa punëtori ka administrativa komunale? Po ju duhet atini, keni qenë drejtar. Unë nuk e di se nuk kem në drejtori, ju fëtë pështy. Po në thonë, nëse ti po thu, është në mërkume. Sigurisht, unë e po thonë me një unit e fundit e 360, me një unit e fundit të sletë marë nga auditori. Mi po kemë ndryshon në pozitivitet, më të ka shumë a shumë. Procedurat e rëndë me qenë 116. Edhe unë personalisht jam që ndryshon. Dhe me qenë 116, po ne nuk mu me ndryshon asë një legjë. Qeverisë lokale, Zoti Gagica ta përfundoj pasaj një. Ne, unë jam për me ndryshon ligjët. Ska në vojnë me ndryshon për mbaj. Dere në masën, janë uzimet administrative dhe tine se me ndonë që Komuna Gjilani ty të ka prit bejt 1700-ës që është si komunë edhe me zi problemet me ligje Finlandës, është problem kjo. Po ne punojmë mi bazën e ligjeve të Republikës e Kosovës. Është të zimit, shumë mirë kolektivit, 7-2017. Përcakton normat bazë të kriterive të në proces e rekrutimit, në qovë sa të kemë shkelje. Në qovë sa të kemë shkelje, atyre të zimit, zotin e ziri, komisionet të minutë kore gje e lutim zotin e ziri. Du të imponin parasysh edhe të... Ose të në masë një mështë... Një sekundë, është koha zotin e ziri, mërë një fjallë. Në duhet me dërprejt. Zoti Bexheti, ju lutem, orientimit në sektorin publik, dhe kom thonë publikisht, ne do të orientohemi në sektorin privat, aty është punësimi i qytetarëve të komunës Xhilanit. Jo, nuk absorbon komuna punëtor. Vetëm ta respektojmë kohën e njëri tjetrit, ktheheni kohën nga fillimi. Zotit Neziri, lutem, Zoti Gagica, ju lutem. Ose duhet të pensionohet, ose duhet të jetë një... Zotit Neziri, ju lutem. E paraqita si propozim, duhet të ndryshohet ligji. Zotin e ziri është koha juaj. Unë nuk bëna akuzat pabazume. Akuzat e mija janë të prekshme me dorë. Akuzat e mija janë të prekshme me dorë. Thash, i ke ba punësimet kundër leqshum, i kësi një psilonin. Unë edhe amnat dashta me i përmenë, për më thatë ju jo, dhe zbatova këta. Ndrova mendje, për ndryshe, kam lezu të një filozof, thëtë, një njëri që nuk nërën menje asë një herë, ma shumë dëshaj që s'ka men heq, se sa që i ka pës po do minru ato. Dëmon, po i dërzohë në vullnetit ju. Ama, kja është dërvjellësie... Së është qështje vullneti, është qështje parimi. Urna? është qështje parimi, jo vullneti. Qështë më mendonë? është qështje parimi që njerëzit të cilët nuk i kemi në studio, të mos i apostrofojnë, sepse se kanë mundësi e reagimin. I thirë aktivistat e vetë në teren. Thëtë më lidhë një vota për mu, dhe këj pëndësën 2-3-3 që lidhje me lidhëkjën nuk kanë. Se li të merë aktivistat e vetë. Po në këtë rast, ata ja kanë bë votat, e kanë prunë për shtetë, këj ka punu ata që e kanë ndalu me marë me politikë. Dhe kjo nuk ka e drejtë. Nuk ka e drejtë karshi votuzve dhe. Se di, nuk ka shte drejtë. Votat janë nga votimin. Kemi edhe 5 minuta, zoti Hyseni. Pra ndaj, po du me thonë, kja është dërvjellësi me majtë për shtetin, por nuk ka zotësi me majtë shtetin. Na sot keme nevoj për shtetin, ma shumë se për për shtetin. Falim derit, një minutë ko, pasaj du të përgjithë zotë jazini. Sa i përket shërbime publike dhe administratës, këtë rast ne zotohemi për një transparencë radikale për gjatë gjithë procesit të udhëheqjes dhe menaxhimit të komunës. Përveç kësaj është shumë rëndësishme për neve si vetëvendosjes që në të ardhmen, gjitha projekte që kanë implikime bugjetore, financiare, shoqërore, kështu me radhë, të nështrohen transparencës radikale. Unë e di që aktualisht Komuna Xhilani punon me e-prokurim, mirë po projektet në mënyrën si përgatitjen janë të destinuara të paramenduara për një kompani të caktuar. Pra, para kushtet e tenderit e përcaktuar edhe fituesin pavarësisht asaj që do të mund ndodhte në të ardhmen.
Unë zotohem që këtu, nga kjo studio, që Komuna Gjilanit prej 17 vjetorit të tutje, me qeverisin e vetëvendosit do të bëj publike gjitha shpenzimet e komunës, si dhe gjitha shpenzimet që do të bëj kryetari komunës e bashkarisë dhe me të tjerët. Infrastruktura në Komunën e Gjilanit është një prej temave shumë të rëndësishme, më herët u përmend kampusi universitar, mirë po toka cila është destinuar për këtë qëllim fillimisht, tash ka filluar dhe janë shtruar disa rrugica aty për brenda, në mënyrë që të përgatitet për ndërtime, të përgatitet për qëllim tjetër krejt, e që tash me kemi pra zotimin nga Lutfiu që thotë se nuk është projekti do ta përkrahme. Zoti Aziri, e ke një minutë për të përgjigjur në këto dhe do ta përmbyllim emisionin me nga një fjalë gjë secili. Faleminderit shumë para. Regjionimi urban është në debat publik, secili prej juve edhe si kandidatë edhe si qytetarë edhe si grupe mundi me e dhon inpute për me pas se si duket Gjilani në zonën e parë deri në zonën e shtatë. Se çfarë mund të propozoni, çka doni mund të propozoni në zonim, andaj i përmirësojmë, i rregullojmë përmes Mehmet Peng të asaj Gjilani në qendër ka me i rënu objektet e vjetra, publike dhe ka me përkthy në sheshet gjelbër, të përshu edhe parkën e madhë, Gjilani ka 320 punëtorë. Shërbis shtetit si komun i cila organizon jetën dhe për cilën ka ma shumë legenda, mundi me ndërtu legenda dhe fjallë të rrugve se dishka tjetër. Unë zotohem se plani bugjetor afat mesëm i Komunës Gjilanit ka mu zbatu si pas parametrëve zhvillimor me cilën nuk kam debatu me qytetarët dhe unë zotohem pashtu që investimet e akumulum dhe të garantu me komi zbatu në interes projekteve madhore të Komunës Gjilanit dhe Gjilani 4 vitet arshme bashkë me këta kolegë që kanë me qenë shumica në kuvend komunal ka me ndryshu. Mirë, falinderit, e kam edhe nga një minut për gjithë se cilin do të njësë me ju, Zoti Begjeti. Pse duhet qytetarët e Gjilanit t'ju japin votën juve? Faleminderit. Pra, unë kujtoj se një kandidati pa varë në meriton këte mu për këtë politizim që është u bërë në komunë e Gjilanit. Jo më histori asaj që komuna nuk gëzën të jetë prodhusi ma i madhi fuqisë punëtore. Jo më decidivisht se i ati mendimi se komuna ka një degradim të madhë në urbanizm. E urbanizmi kush ma të jetë për mundët me odhështë një profesionist në lamin e vetë. Ka lami shumë tjera që në të degraduara. Unë përbazonë në atë, unë shka muj me bëha. Dhe më dhënë, pika shkurte i parashita projekte të mija, jo programin, projekten e detajizu me parashita. Shpresoj se Gjilanas të kanë pa një vullnet mirë, i cili vjen edhe me një pedigrej, po edhe me një entuziasm të madhë me bëndin ndryshim. Ndryshimi ma i madhë, i jemi do të ishte se, kërë po flasmi për Gjilbeqartë, Gjilbeqartë tonë vinë turista në Gjilan, unë e kam bëha dishka tjetër. Unë e dhjemët e mi kom prukësu, mundën e tyria kom prukësu. Dhe më thë një shembul konkret i cili duhet më përqirë prit gjithëve. Aty ku ka mundësi. Falim dhe shumë. Zotin e Ziri, pse duhet Gjilanasit që votojnë juve? Gjilanasit duhet më votojnë mu nga fakti se jam maj përkushtumin nga gjithë kunder kandidatet që i kam përbal vetës. I që maj respektoj këta, e që maj dijen e tyne, po përkushtimin, sitimin nuk e ka asë njërë një dhe asë tjetëri. I jam më i hapëri, balë për balë, pa që hina godzim shumë projekte të mëdhaja. Kryetari aktual është dërzu të varrezat e qytetit për shemëll, varrezat e vjetra jenë stërmush, është ma projekti për varrezat reja, dole një kërsnil do dërzu, i latu, unë nuk dërzohëna në këto. Prej para politikës unë nuk dërzohëna. Projektet që i parashe, plani zhvillimori komunës, unë i qoj të një fondë, pavarësisht nga trusnit që vijin nga jashtë. Gjatë që nuk besoj që e bajnë, nuk besoj që shkojnë dhe një fond kontrë kandidatit e me. Një fajndejt, zonja Morina Bunjaku, pse duhet t'ju apin votën juve Gjilanasit? Qytetarët e komunës e Gjilanit duan t'a bëjnë ndryshimi dhe atë ndryshim duan t'a bëjnë me një grua kryetare për t'ju treguar fillimisht fëmijëve tanë se gruaja mund edhe të udhëheqë komunën, jo vetëm ndonjë institucion. Dhe po besoj se ata do t'a bëjnë ndryshim pse Gjilanit i duhet. Komunës e Gjilanit i duhet një ndryshim dhe ajë do ndodhë. Falë profesionalizme tim, politik dhe profesional, ata do t'a bëjnë ndryshimin me mua, jam e bindur sepse kërkoj votën e vajzave, grave dhe të gjithë qytetarëve, sepse në qeverisën tonë do t'ke zhvillim të turizmit rural dhe në favor të bashkëdhetarëve tonë, të cilët vinë me shumë mallë dhe dëshirë për t'a shpenzuar kohën këtu dhe ne kemi plane për rinin, për sportin, për kulturën, për urbanizmin, po thuaj se në të gjitha sferat dhe ata do t'jenë dëshmitar të zhvillimeve tona, se këtë programe kemi bo gjithmonë në bashkëpunim të kërkesave të qytetarve dhe të ekspertve të çdo fushës së caktuar. Andaj, besoj që ata po e bëjnë ndryshimin. Zoti Gagita,
Natyrisht që sektorët këç që prekin direkt jetën e qytetarit, siç është edhe zhvillimi ekonomik, edhe arsimi, padyshim që kërkojnë kohezion politik, kohezion menaxherial, dhe këtë kohezion politik në këtë rast dhe në këtë garë politike, mendoj shumë që ne e kem atë atribut, e kem atë mundësi për ta bërë kohezionin e madh politik në mënyrë që ti arrim objektivat e përbashkëta që ka vetëm një qëllim. Qëllimi vetëm i ynë i përbashkës është qytetari i komunës së Gjilanit. Andaj, pikërisht për këtë, kërkohet unitet dhe kërkohet kohezion i përbashkët politik dhe mendoj që unë do të arrij këtë. Do të thënë? Mirë, faleminderit. Qytetarët e Gjilanit besoj kërkojnë ndryshim, sepse nevoja për ndryshim është evidente. Përveç kësaj, në qytetin e Gjilanit ka nevojë për ndershmëri dhe profesionalizëm. Janë tri terma shumë të rëndësishme mbi bazën e cilave ne do të punojmë në të ardhmen. Përveç kësaj, ne premtojmë dhe jemi të sigurt që do të sjellim zhvillim ekonomik në komunën e Gjilanit, do të sjellim vende të reja të punës, do të sjellim edhe mirëqenie për qytetarët tanë. Arsimi do të jetë cilësore kualitativ, do të sjellim ndryshime, do të sjellim inovacion për brenda komunës së Gjilanit, në shkollat e tona fillore e të mesme, duke garantuar gjithë përfshirjen e arsim që nga mosha hershme dhe rinore. Shërbimet publike si dhe administrata e komunës do të funksionojnë mbi bazën e transparencës, për të kësaj punimet do të jenë gjithmonë cilësore, do të jenë të realizuara në kohë të racionale dhe në kohë sa më të shpejtë që është e mundshme, e po ashtu do të ndalet edhe një herë mirë për gjithmonë korrupsioni për brenda komunës. Përveç këtyre ne ofrojmë program të detajuar në shëndetësi, bujqësi, agroturizëm, hapësira rekreative, kulturë, rini e sport. Zoti Aziri, pse duhet ta keni edhe një mandat tjetër? Faleminderit shumë, sepse Gjilani tash ju takon gjilanazve. Gjilanast janë vendosë dhe kanë vendosë edhe kësa ere me vazhdu me disiplinë bugjetore, me vazhdu me investimet të zotume dhe me projekte që ta Gjilani e këthejnë në kryeqendër, jo ta në Moravës, po të mikroregionit evropianit, cilën janë 17 komunat, 3 shteteve, që Gjilani e bosh të pi e ngratë për gjdo familje, ku jetohet mirë dhe ku solidariteti, edhe i komunës edhe i qytetarëve të saj ka bo që gjithë njerëzit para ligjit si dhe para zotit jenë barabart dhe kjo neve na bon edhe ma qëndrushëm nëse do të vazhdojmë me i largu dopsit, mangësit, neglizhencat që në gjithë në administratë që në evidentu dhe që mund përmison duke bo ndryshime në ekzekutiv dhe duke prit një organ vendimarës si kuvendi komunali cili do të sjellë vendime të reja në interes Gjilanit. Një qytet i gjelbërt, një qytet me ekonomi zhvillume, një qytet i gjelbërt edhe një qytet i bicikletave është ardhmja e Gjilanit shumë shpejt. Faleminderit që ishit, sukseset gjithë së cilit për juve në garën e 17 tetorit, që i mirë atjera, shikues nderuar, faleminderit dhe juve që na ndoqët, miropashim në emisionet e radhës.